seancën. Nderuari kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministrat kabinetit qeveritar, i hap punimet e seancës së jashtëzakonshme me kërkesë të kryeministrit të Republikës së Kosovës. Aktualisht në sallë janë 83 deputet. Procedojmë me pikat e rendit ditës. Zotëri Ohoti ka kërkuar fjalën, urdhroni. Faleminderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, anëtar të qeverisë. Ne e kemi kërkuar një seancë jashtëzakonshme par dje dhe një tjetër dje, deputetë e opozitës. Në asnjërin prej tyre deputetë e koalicionit qeverisë nuk kanë marrë pjesë me arsyetimin që janë 3 ditë epopesë UÇK-s. Kemi kërkuar për çështje që janë fundamentale për funksionimin demokratik të shtetit të Kosovës, siç janë shpenzimet e qeverisë nga buxheti i vendit, mandej bllokimi i institucioneve të pavarura tek KQZ. Sot është dita e tretë e epopesë UÇK-s kur në fakt ka ndodhur masakra në Prekaz dhe sot Kuvendi mbledhet me kërkesë të kryeministrit për të shqyrtuar një çështje pa asnjë urgjencë që ka të bëjë më ngusht sa më shpejt me zgjidhje problemet e brendshme për ty në dialog me Serbinë. Mendoj që kjo është fymje për ato viktima dhe është mos të jap kualifikime të pa vend këtu në Kuvend, po nuk ka asnjë kuptim që sot në ditën e tretë të epopesë UÇK-s Kuvendi të mblidhet për shqyrtuar një çështje që spaku jo në këtë ditë nuk duhet diskutohet në këtë ditë rëndësishme për krejt ato viktima që kanë ndodhur. Prandaj unë propozoj në emër të grupit parlamentar të LDK-s që kryeministri ta tërheqë kërkesën dhe ky debat të shtyhet për një ditë tjetër. Faleminderit. Kjo është një propozim, cilin është dhënë, janë 2 mundësi. Një është mocioni procedural, 2 është kryeministri, por ne do të kryeministra dëshiron fjalën, apo mund është fare, ta kish parasysh që çështje e juaj interpretim, që se keni qëndrim me vazhdu, do të thotë s'ka nevojë fare. Se one mundem propozimin me bu vetëm mocion procedural, si propozim të zotërit Ohoti, atëherë seanca e përcakton. Ka një propozim të zotërit Ohoti, unë mund të abej mocion procedural, ka kërkuar që të shtyhet kjo seancë, e cila është thirrur seancë e jashtëzakonshme. Ju e dini si çdo herë Kuvendi e vendos, seanca e vendos vendimarrjen tonë. Unë mund të bëj votim, deputet kemi të mjaftueshëm në sallë, ka të bëj me mocion procedural, propozim i zotërit Ohoti, 85 deputet janë në sallë. Ju e dini çka thotë rregulloria, edhe në cilën moment mund të shtyhet, do të thotë duhet 2/3 e deputetëve të cilët janë prezent në sallë që të shtyhet kjo pikë e rendit ditës. Shumica, pak bile edhe shumica, edhe ma thjeshtë nga shumica e tjetër. Armend, faleminderit, edhe ti Armend, faleminderit. Kjo është, po bad. A jemi gati? Votojmë tash. Do të thotë, e kemi 75 deputet kanë votuar, 31 për, mocioni procedural, 23 kundër, 1 abstenim. Kjo është gjendja në cilën jemi, do të thotë vazhdojmë me seancën e jashtëzakonshme. Tash kemi situatën kështu, të nderuar deputet, shqyrtimi i dytë i përgjigjësit për detyra dhe përgjegjësitë dhe kompetencat e delegacionit shtetëror të Republikës së Kosovës në procesin e dialogut me Republikën e Serbisë, duhet zotëri Krasniqi për shosi se nuk e vrejta, me a dëshironi fjalën. Faleminderit. Kërkoj falje se kam vrejt. Duhet të bëhet me shmangje nga fatet procedurale të parapara me neni 57 paragrafi 9 të rregullores së Kuvendit. Komisioni funksional raportues pasi e përfundon shqyrtimin Kuvendit i paraqet raport me rekomandime së ku 5 ditë punë para shqyrtimit të
dytë në mbledhjen plenare, në raport përfshihet edhe mendimi i komisionit të përhershëm si dhe deklarimi për amandamentet e propozuara nga deputetët, nga komisioni, nga grupi parlamentar apo nga qeveria. Kërkohet deklarim pra me votim. Edhe një herë të nderuar deputet, kërkohet deklarim me votim për shmangje nga pati procedural të parapar me rregulloren e Kuvendit. Për të shmangur rregullores, Kuvendi vendos me 2/3 të deputetëve të pranishëm në seancë plenare. A jemi të qartë? Atëherë pra shkojmë votim. Regjia dhe deputetët përgatiten për votim, votojmë tash. Të 85 deputet kanë votuar, 53 për, 31 kundër, 1 abstenim, o e prisëm administratën të na jep ma mirë. Do të thot 56 deputet është dashur të jenë për, nuk kalon. Shkojna tek pika e dytë e rendi ditës kësaj seancë të jashtëzakonshme të thirrur nga Kryeministri i Republikës Kosovës, shurtimi i platformës për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare, gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Jam i vetëm diçka politikisht si kemi qëndrime dhe rregulloren kemi e zbaton, jo e dini se unë e zbatoj gjithë. Deri në fund vetëm për me folja, jo, tash jem pikën e dytë. Kjo nuk, vendimi ke juj është transparent, situata është shumë e qartë. Jemi pikën e dytë, kërkesës seancës të jashtëzakonshme. Arben urdhra, fjalën. Juridikisht, platforma është konsiderohet produkt i ligjit. I një ligjit që nuk ekziston. Ma ka nëllë fjallën. Ja, të lutën regjia, Arben Gashi e ka fjallën, s'mon e nalë, as. S'kosh. Urdra, përdore kjetë teknikisht. Falemderit, kryetar, kemi problem procedural, problem logjik dhe problem juridik. Problemi procedural është se Kuvendi vendosi që mos me umor me këtë tim. Problemi logjik është se platforma është produkt i ligjit. Dhe problemi juridik është se nuk ekziston ligji për këtë platformë. Pra për pa hi ligji në fuqi, për pa u aprovu ligji dhe me hy në fuqi, nuk mundet me u diskutu platforma, sepse ligji thot duhet nxjerrët një platformë. Dhe ai ligj nuk ekziston. Nuk ekziston ligji që mundet me ekzistu platforma. Pra Kuvendi nuk mundet me aprovu diçka i cili bazohet në një ligj i cili nuk ekziston. Nuk ka ligj për platformën, sepse në një specifik i ligjit thot, duhet të miratohet një platformë. Pra ndaj mendoj se nuk kemi objekt pune dhe nuk mund vazhdojt kjo seancë. Faleminderit. Vetëm është qartësim procedural, ma ti për deputet kur dojnë e din këtë çështje, po për opinionin publik. Ajo cilën e shtroj Arbeni, e ka interpretimin logjik edhe real në përfundim pikës dytë. Është reale ajo. Po proceduralisht, e kemi njëtën situatë si kur se dje kur Kryeministri ka kërkuar seancën e jashtëzakonshme. Kryeministri ka drejt ta kërkoj seancën e jashtëzakonshme, ne futëm e kjo vendimarrja cilën e kemi në seancë. Po ashtu edhe kjo cilën e ngriti deputeti Arben Gashi, është e qëndrueshme në aspektin logjik dhe veprimit fundit për arsye se ne nuk mund të procedojmë në votim, por me fut pikë rendi ditës. Mundemi, po tash kjo na po flasëm, unë këtu jam vetëm gardiani e rregullores. Na shkojmë e mundëm me bisedu, po dhe po kërkesa e kriminit, na mujtë ta diskutojmë, po në vendimarrjen fund. Me pas parasysh nuk mujtë marrëm se është ajo cilën e thetë jo. Po tash kjo është prap, Kryeministri ka po kërkesën, këtu situata na e kemi ditë edhe dje. Edhe Kryeministri e vendos që pse vazhdojmë, na e vazhdojmë proceduralisht, pastaj Kuvendi vendos veç fund me votim. Edhe i thot si, ani masi ju e shqyqani keni jurista atjerë, po më pjo thëmë se kështu është,
Edhe kështu do t'jetë deri në fund për faktin se kjo rregulloria. I ka këto mangësi cilit i tharë bëjeni shumë të mira, logjikisht nuk e ka kuptimin me shku, do duhej po, ama proceduralisht, me këtë çka e keni aprovu ky kuvend, ne duhet të shkojmë edhe të procedojmë. Kjo është ajo që do të them. Ne do të hudhem pikën e dytë rendi i ditës, por në fund votim nuk ka kurvar koncepti se mund të votojmë për këtë çështje, fond s'ka, po diskutimin mund ta kryjmë. Mund ta kryjmë. Abdullah Huti edhe Albulejna Haxhiu ka kërku fjalën. Vetëm fjala do t'japet gjithë, ordra. Falënderit kryetar, unë po kuptoj që ju po e keni respektuar dje kërkesën e kryeministit veç me u mbledh Kuvendi. Sepse kryeministi mund të kërkojë që Kuvendi të mblidhet kurdo për shqyrtu një çështje dhe i takon Kuvendit me vendosë si me procedurë më tutje. Në pikën e parë nuk kishte shmangje votat mjaftueshme për të shmangur nga procedura sipas rregullorës së Kuvendit. Që i bie sot Kuvendi nuk mundet me shqyrtu ligjin për dialog. Si rezultat nuk ka asnjë logjik që të diskutohet një platformë e cila derivon nga ky ligj. Mas pari duhet kryet ligji, i cili edhe ashtu është antikushtetues, e tek mandej televizim në këtë pikë. Ju edhe vetë po e konstatoni që nuk ka logjik që Kuvendi të vazhdoj kështu punimet. Zonja Haxhiu, pastaj zëvendës kryeministri Lima i ka kërku fjalën. Debat jemi duke bërë, lutem. Faleminderit. Atëherë, këtë çështje që po diskutohet këtu, ne kemi ngritur edhe në Komisionin për Punë të Jashtme, kur Komisioni për Punë të Jashtme i kishte 2 pika në rendin e ditës, projekt ligjin për dialogun dhe platformën sikurse është edhe sot. Dhe qëndrimi opozitar ka qenë, madje që është i bazuar në vetë dokumente që ju i keni sjellë në këtë kuvend, ka qenë që ne nuk mund të vazhdojmë me votim të platformës, madje as shqyrtim të saj, përderisa projekt ligji për dialogun nuk ka hyrë në fuqi. Edhe duke marrë parasysh faktin, paralajmërimet e opozitës që duke pas parasysh që projekt ligji për dialogun bjen ndesh me Kushtetutën e Republikës Kosovës, ne do ta dërgojmë gjykatën kushtetuese në qoftë se kryeministri Haradinaj nuk tërhiqet nga i projekt ligj skandaloz dhe jo kushtetues. Prandaj, duke ndjekur këtë logjik, ju duhet prisni derisa ky ligj të shpallet në gazetën zyrtare. Pra, derisa gjykata kushtetuese ta marrë vendimin ose akt gjykimin për këtë projekt ligj. Sepse gjykata kushtetuese mund të kërkojë masë përkohshme që ky ligj pra mos të hyjë në fuqi derisa ta kemi një akt gjykim gjykatës kushtetuese. Dhe çështja tjetër, ne votuam për shmangje. Votuam për shmangje për të dyja çështjet. Sot nuk i kemi 2 kërkesa për seanca të jashtëzakonshme, kemi vetëm 1. Prandaj ne i refuzuam me anë të votës tonë, pra nuk pranuam që këto të futen sot në diskutim. Prandaj nuk ka kuptim që të vazhdohet me pikën e dytë, përsa ko Kuvendi e ka dhënë fjalën. Pra duhet që kjo seancë të përmbyllet dhe të vazhdojmë me seancën e tjetër të rregullt. Ju faleminderit. Zëvendës kryeministri zotri Lima e ka fjalën. Natyrisht, për pa u futën e procedurat të asaj se si punon Kuvendi i Kosovës, dhe kjo ju takon juve, kryetari Kuvendit dhe deputetëve, ajo që ndeshta me thonë është 2 fjalë për çështje këtë tjetër. Spari duhet të dallohet për ligji me platformën. Janë 2 sene krejt ndryshme. Nuk lidhet projekt ligji me platformën. Platforma është një dokument politik i propozuar nga delegacioni shtetëror, qeverisë dhe qeveria ka propozuar këtu. Është një delegacion shtetëror që është i votuar në Parlamentin e Kosovës. Ligji rregullon kompetencat ose funksionimin e delegacionit shtetëror. Nuk ka lidhje me një dokument politik. Dhe natyrisht, nëse këtu ka vullnet, mund të shkohet edhe të diskutohet platforma, edhe të votohet platforma, pa pas kur farë lidhje me projekt ligjin për dialogun. Ta është mbetën vullnetin e deputetëve, a duan të votojnë, a duan shmangjen nga rendi ditës për të futur kjo çështje në rendi ditë apo jo. Mirë po, janë 2 sene të ndryshme, projekt ligji me platformën është dokument politik. Plus, përveç saj, për më thirrje në dokumentet e parlamentit, platforma vjen së rezultati obligimit që ka marrë, që ka dhënë Parlamenti i Kosovës përmes rezolutës kur e ka miratuar delegacioni shtetëror të Kosovës. Dhe nga ajo rezolut ka rrjedh vetë përgatitja e platformës dhe platformi ka qitë Parlamentit të Kosovës.
Falenderit shumë, është shumë i mirë kjo diskutim për hir të opinionit publik. Gjitha, jo tash, gjitha që ka po bisedohen në këtë rast, kanë të bëjnë me një regulativ cilën e kemi ne. Na dhe dje kemi bisedu, kryesia edhe kolegë që kanë qenë përfaqësues grupe parlamentare e din këtë. Ne edhe dje kemi ditë ballavaqimin me këtë situatë. A është kështu ju që keni qenë prezent? Tash jemi në një situatë, vendimare nuk mujtë marëm, vendimare e cila vjen desh, që ata zoni Agjiu nuk vjen pyetja ajo për faktin se unë nuk do të lejoj që të kemi një vendimare e cila që nga faza fillestare e krijon predispozitën të shkojnë gjykatë kushtetuese. Për hir të opinionit publik, rregullori ako mos zbatu deri në fund, vendimare ako me qene e seancës, por këto procedime cilat janë krejt normale, a që është e interpretimit, po janë normale, pëtëm pak. Atër Dardan Molliqaj po e shoh, Armen Zemaj, Arben Gash, Elmire Qica, Milajm Zeka. A replik? A të përmendi? Kone ka përmend, atër kërkoj falje Dardan. Ja, bo në korrekt, s'ka përmend. Armen të epi fjallit si deputet, por Dardan Molliqaj, fjalla për ju, pastaj Armen Zemaj, si deputet, Elmire Qica të lutem. Faleminderit, vetëm për çështje procedurale, se po mdoket që ka një keq kuptim. Seanca e jashtëzakonshme thirret ose me 40 nënshkrim ose pe kryeministri, që është e rregulluar. Ligji për dialogun i rregullon detyrat, përgjegjësitë dhe kompetencat e delegacionit shtetëror. Ai nuk mundet me ndërhyj se çfarë akte nxjerr Kuvendi i Kosovës. Kuvendi s'ka rëndësi. Aktet, vetëm pak, aktet e Kuvendit janë të rregulluar me kushtetut dhe me rregullore. Dhe aktet e Kuvendit janë të parapa me ligjet, rezolutat dhe aktet të tjera. Pra, na nuk kemi mujt edhe mu miratu ligji, formalisht me qujt platform këtë vendim të Kuvendit. Kjo do të quhet ose rezolut ose akt tjetër. Kështu që nuk ka asnjë arsye, as procedurale, as ligjore për më ushty debati. Përveç nëse ka arsye politike, qoftë për kërkesën që ju keni, qoftë për mungesë të numrave për më votu ajo. Po nuk ka shkeli dhe një të e përzi këtë farë çështje. Kështu që nuk mundet asnjë ligj, jo ky, po dhe cilin do ligj që ju e bëni, me i shtu ose me i mungu aktet ligjore të cilat i nxjerr Kuvendi i Kosovës. Ato janë të parapame me kushtetut dhe rregullore. Ne e quajmë platformë, po ajo do të merr formën ose të rezolutës ose aktet të tjera të Kuvendit. Ky është interpretimi i saktë dhe po më vjen keq që po doni çdo gjë me e shfrytzu për me e blloku. Është pozicioni juve politik, po nuk keni të drejtë proceduralisht. Keni të drejtë politikisht. Kështu që në rregull është ajo punë. Unë besoj që nëse kemi shumicën Kuvend për me vazhdu, besoj që duhet me vazhdu dhe duhet me ecë tutje me debatu platformën, ndërsa sa i përket ligjit, është e drejtë që s'kemi sot me mundësi me vazhdu. Faleminderit. Bilal, në emën të grupit parlamentarëve, shkojmë gjithve kom ja e fjallin. Gjithve, po në emën të grupit, po... Falenderit, kryetar të nderuar kolegë. Mendoj që këto dy gjëra, platformën edhe ligjin, duhet t'i trajtojmë edhe sot veç për një arsye edhe procedurale. Do të përpiqem të shpjegoj këndvështrimin tim sa i përket procedurës. Nëse ligji për dialogun ka qenë procedurë të Kuvendit dhe për arsye se ka qenë procedurë është kërkuar që të ketë shmangja nga rregulloria, seancën e jashtëzakonshme që e thret që thrasin qofshin 40 deputet, apo kryeministri, apo presidenti, nuk i nënshtrohet temat që ne trajton, nuk i nënshtrohet shmangjes, sepse vendimin për të debatuar për një çështje e marrin deputetët apo autoritetet që e ka thirrë, dhe deputetët nuk mund të përjashtojnë temën, ndërsa sa i përket ligjit, me që ka qenë procedurë dhe është shqyrtuar në lexim parë dhe në lexim dytë ka pas vi pas 2 javë, me kërkesë kryeministit është thirrë që ajo të mbahet sot, prandaj ka pas nevojë për shmangje. Përndryshe, po t'ishte ta zëmë në lexim parë, nuk do kishte nevojë për shmangje. Dhe rregulloria me që nuk është në një lexim i dytë, po është thjesht
po sillet në kuvend për të debatuar, nuk i nënshtrohet rregullit të shmangjes. Prandaj kuvendi është i lirë të vazhdojë të debatojë për platformën. Faleminderit. Faleminderit shumë, unë po e shoh në kryetari ka kërku fjalën, nëse dëshiron, ordra. Faleminderit zoti kryetar. Unë për kërkesën e kryeministrit kam patur dilema edhe dje dhe i kam shprehur në mbledhjen e kryesisë së kuvendit sa i takon bazës kushtetuese të saj. Por ajo është çështje tjetër dhe ne jemi këtu. Tani, kryeministri ka kërkuar një seancë jashtëzakonshme lidhur me një çështje. A pjestohet ajo në disa pika të rendit të ditës, apo mbetet si një, nuk ka rëndësi, sepse është një çështje. Dhe për çështjen cilën e ka kërkuar kryeministri që ne të debatojmë dhe të vendosim ose jo, kuvendi u shpreh me votë. Domethënë ne s'kemi më objekt pune. Kërkesa e kryeministrit nga seanca nuk është cilësuar si urgjente, s'është pranuar, domethënë është rrëzuar dhe s'mund të ecim më tutje. Faleminderit shumë, Elmire Cica. Faleminderit kryetar, zoti kryeministër, kabinet qeveritar, kolegë të nderuar deputet. Të njëjtën situatë ne kemi pasur në Komision Parlamentar për Punë të Jashtme. Realisht ne kemi votuar që të debatohet, po e kemi pas një renditje që spari duhet të votohet projekt ligjit të shndrohet në ligj, pastaj platforma. Mendoj që duhet të vlej e njëjta çështje e realisht që të zbatohet e i njëjti parim, edhe këto. Ne mund ta debatojmë këtë çështje e platformës, pastaj normal brenda ditës ose brenda javës ose kur të krijohen kushtet, ne do ta votonim projekt ligjin dhe pastaj pas projekt ligjit do ta votonim platformën. E drejta e një pjesë të opozitës është e padiskutueshme. Ata edhe ashtu e kanë të qartë qëndrimin e tyre. Janë kundër njënës dhe kundër tjetrës. Për mua si deputet dhe për grupin tonë parlamentar është e çuditshme që nuk po jipet mundësia parlamentit të jetë i kyçur në bisedimet ose në finalizimin e bisedimeve me Serbinë. Dhe kjo është e çuditshme. Gjersa këtu ka gjithmonë kundërshtime, gjithmonë ka anime, gjithmonë ka protesta që kuvendi është lënë jashtë krejt këtij procesi dhe krejt këtyre procedurave, tash është mundësia që kuvendi vërtet të jetë i përfaqësuar dhe çdo dialogim, çdo bisedim, edhe finalizimi i këtij dialogu të kthehet dhe të deklarohet kuvendi. Kjo mendoj që nuk do duhet na pengoj, siç thuhet lisi për të pa pyllin. Nuk do duhet çështjet që janë të vogla për t'ja rikthyer parlamentit realisht atë çfarë i takon, që të merr vendimin e duhur rreth kësaj çështje shumë të rëndësishme për vendin tonë. Faleminderit, Ahmet Isufi e ka fjalën. Faleminderit kryetar. Sa i përket procedurës është e sqaruar shumë mirë në nenin 69.4 të Kushtetutës Republikës Kosovës, kush e thret seancën e jashtëzakonshme, e thrasin 40 deputet të nënshkruar, presidenti i Republikës dhe kryeministri, pa i përcaktuar temat të cilat mund të jenë të diskutueshme në seancë të jashtëzakonshme. Kryeministri ka bërë kërkesë me 2 pika, të cilat janë të cekura në rendin e ditës, prandaj duhet 2 pika të jenë të diskutuara në këtë seancë. E para u pa, domethënë nuk kaloi, e dyta duhet hyj në seancë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Armend Zemaj. Faleminderit kryetar. Po më duket pak është e pa drejt interpretim selektiv të rregullorës punës kuvendit. Duke marrë parasysh që edhe vetë miratimi i saj e ka shumicën e kualifikuar që do të thotë me 2/3 në raport të barabartë me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Më mund vjen keq për deputetë vjetër edhe ata që janë pjesëmarrës edhe të hartimit të rregullorës punës kuvendit, për të rinjët kam mirë kuptim kur interpretojnë normat ashtu siç e shohin situatën edhe kanë dëshirë, edhe kjo është normale. Unë mendoj dhe ju duhet ta dini dhe ju e saktësuat në fillim për shmangje të rregullorës
nga rendi ditës që nënkupton të dy pikat. Çdo dokument që votohet, qoftë dokument politik apo platformë, sido që ta qunë shndrohet në dokument juridik kur votohet dhe është obligativ për ekzekutivin dhe për gjithë ata që zbatojnë ligjin në Republikën e Kosovës. Për këtë arsye, ne votuam për shmangje të rregullorës, ashtu siç e parashe procedura kuvendore edhe rregullorës së punës sipas nenit 58.9 dhe ajo nuk e përmbushi kërkesën legjitime të kryeministit për seancë të jashtëzakonshme, për mbajtjen e seancës së jashtëzakonshme. Andaj u kisha lutur që ta ndërpreni këtë seancë, nuk është e drejtë të vazhdohet pa vullnetin e shumicës së deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Çdo interpretim tjetër është i pasakt, është i pa drejt edhe tendencioz. Edhe ju e dini, edhe e din shumica e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës, këtë po e bëjmë më shumë për hir të qytetarëve ta kuptojnë tendencën pse ju dëshironi të vazhdoni. Më mirë është të tregoni atë që ja keni në brendi dhe cili është interesi që ju të vazhdoni me platformën, se sa të mundoheni të tregoni apo të interpretoni rregulloren e punës në kundërshtim të plot me atë se çka është shkruar e bardha në të zezë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ke zgjuar reakcion të një kolegu deputet, po masi si ja ke përmen emnin, s'mu jetë ta jepi fjallin Bilal, se e di se të ka lëndu në interpretim, është, po s'moj, ja, masi so, po tash, ja si ja ka përmen emrin. Po zëvendës kërministër, bet, a dëshëron tash fjallin? Ordra. Shëqenim po besoj që ne përdim procedurat, po jemi ka pak të më loj fjallësh. Janë dy gjëra këtë ndryshme. E para, Kryeministri i Kosovës, si që lexoj shefi i grupit parlamentar të Aleancës, kompetencat me rregullore, me nenin, dhe ju tha e përmend nenin 58, por jemi dy folë për dy tema të ndryshme. E vërtet është, sikur që u kërkuan nga kryetari i Kuvendi shmangje nga rregulloria, nga rregulloria për rendite, në pikën e parë për faktin se projekt ligji për dialogun ka qenë në fazën e leximit dytë. Kryeministri i Republikës Kosovës, sipas rregullores së Kuvendit të Kosovës, ka drejt gjithmonë sikur çdo herë që ka ndodhur këtu, kur do për një pikë të rani ditës që sa një procedurë me thirr, pa pas nevojë me kërku shmangje nga rregulloria për rendite, vetveti në vend dite. Prandaj, platforma, diskutimi për platformën është një çështje krejt ndryshe nga projekt ligji. Dhe ajo nuk ka nevojë mu kërku shmangje nga rregulloria, po drejt për drejt o pikë rani ditës dhe duhet hapet diskutimi rreth platformës. Ajo pjesë për projekt ligjin, ke drejt, o mbyll, nuk ka loj, mirë po, për platformën, as nuk duhet kërkohet shmangje nga rregulloria, sepse është një temë këtë tjetër. Shiqani, ju e dini Armend për çka po flas për një rezolut politike. Rezolut politike e cila, kryeministri në çdo kohë mund e kërkon rendite pa pas nevojë votën shmangje. Ja garanton Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe rregulloria. Kështu që i nderuar kryetar, duke respektuar procedurat siç u përmendën këtu nga kolegë, për ato edhe që u respektuar rreth projekt ligjit nga shmangja rregullore, shpresoj që në një moment tjetër do të kenë votat e mjaftueshme për të shkuar dhe për të shmangur. Ju ftoj që të futemi në pikën e dytë në pikën e dytë që ka kërkuar Kryeministri i Republikës për platformën, që nuk ka nevojë dhe nuk kërkohet vota për shmangje. Faleminderit. Vetëm pak se për arsye se çështja ka të bëjë më tepër me qytetarë se sa me seancën. Ne edhe dia kemi pas njëjtën situatë, nderuar kolegë deputet nga opozita. Pretendimet nuk janë qëndrueshme. Ona vetëm po e sjelli qëndrimin e djetë. Qëndrimin e djetë, aktvendimin e gjykatës kushtetuese datës Jo, vetëm të thirrja e seancës, njëjta situatë Armend ka qenë. Edhe dje ka qenë. Keni aktvendim gjykatës kushtetuese në kërkesës Glaukon Juca, 22 shkurt 2018. Jo, Zotri Juca, kur e keni bërë, se ka drejt, a është aktvendim i gjykatës kushtetuese kryeministit tret
seancë të jashtëzakonshme edhe për çështjet cilet ai kategorizon si janë urgjente, të jep natyrës. Kjo është shkojmë, one debatin nuk për ndali, por Bilal të lutem mos fol në telefon urdhra, fol në seancë. Fol, se bisha po insiston urdhra. Po që ata i tha, kryetar, nëse ju mundeni 3-4 herë me marrë fjali, mu edhe unë 2 herë. Kolegë të ndëruar deputet, ajo që deshta me thonë është kjo, për qenë koherent, me që po flasim për koreksi dhe koherencë, nëse ju konsiderani që kjo seancë është ftuar jashtë rregullore, si që keni thonë edhe gjenë kryesi, nëse keni arë në përfundim se kryeministri nuk pas ka drejt me ndërhy në proces të një ligji kur është në lexim dytë, pse morët pjesë në votim për shmangje? Pse nuk qëndruat koherent dhe të mos merri fare pjesë në votim në një seancë e cila që nga ftuar jashtë rregullores së kushtetutës dhe që shfrytëzoni instrumentet që jave kushtetuta të shkojnë në gjykatë kushtetuese për shkeljet rregullores nga ona e 70, 60, 50 sa janë deputet që kanë mbetë këtu. Ajo që dua të them është sikur seancat që ftohen të jashtëzakonshme të kërkojnë shmangje, asnjëherë nuk mbahen seancat të jashtëzakonshme nëse do të kërkojnë shmangje për çdo çështje. Shmangja nënkupton vetëm për çështjet për të cilat Kuvendi është në pronësi, siç u tha ligji ka qenë në pronësi të Kuvendit në lexim dytë dhe për sidomos për seancat e rregullta, kur një grup deputetësh apo një grup parlamentar kërkon të fut në rend ditën në një seancë e cila është duke u zhvilluar, të fut një pikë të rendit ditës në seancë, atëherë kërkohet shmangja. Por për seancat e jashtëzakonshme, për çka do që kryeministri, presidenti dhe 40 deputet dëshirojnë të fillojnë seancën, ajo fillon pa asnjë fjalë. Ju i bën disa, faleminderit shumë, por megjithatë jeni korrekt, ose qëndroni koherent, mos merrni fare pjesë në seancë as votim, ose lene e fituat betejën e parë, lene këtë dytën e zhvillohet beteja për ide rreth platformës. Faleminderit. Po është Abdullahin, po pas taj kryeministri ka kërku, urdhroni zotri voti. Tash me njerë, tash. Faleminderit, kryetar. Tash, ne më duke folë për procedurë, mos tym të përmbajtja, sa i përket përmbajt ne kemi të qartë, dhe besoj gjithë pajtohemi, janë 2 dokumente shumë absurde që sot Kuvendi ka me debatu. Po ta lëm ata anësh, të flasin veç për procedura. Zëvendës kryeministri, më lejon po. Për procedura, me 6/3/2014, Komisioni Funksional për Punë të Jashtme, Diasporë dhe Investime Strategjike ka shqyrtu draft platformë për dialog e tjera, e cila tash, nëse doni me hy me diskutu, prap i kërkon 2/3 për të shmangë, sepse duhen se paku 5 ditë për të ardhur në seancë. Të në regula për të shkrume në rregullorin e punës së Kuvendit. Nuk është diskrecion as i Bilalit, as i kërkuj që me i te kalu këto regula. Faleminderit. Kryeministri e ka fjalën, pastaj është Arbeni në radhë. Edhe vazhdojmë tutje. Janë këta deputet cilët janë? Kryeministër, të lutem. I nderuar kryetari i Kuvendit, zoti Vesheli, nën kryetar, të nderuar deputet, kolegë kabinet qevetar, media, të respektuar kohë diplomatik qytetar, pra është kërku një seancë e jashtëzakonshme edhe është kërku për tema mjaft aktuale, pra për tema vërtet që janë preokupimit gjithë dhe besoj. Nuk e di cili subjekt politik ka që cili protagonisti jetës politike nuk i ka interes të tema, janë të interesit parë për Kosovën. Nëse ka vrejtje për aspektin kohor, sa është sot dita me i diskutu këto apo jo, nuk ka dilem që mu i me i diskutu këto, mirë po nuk besoj që dikush mundet me mohu rëndësinë e temave. Janë tema të rëndësishme, edhe menoj që edhe ligji për delegacionin shtetëror, po edhe platforma, janë tema që e kanë vendin këtë Kuvend, edhe unë i këshaftu deputetet sot të shfrytëzojnë mundësinë, pra të thojnë pikpamjet e veta, mendimet e veta,
subjekte politike të thojnë qëndrimet e veta, edhe në fund mundësisht të arrijmë të një konsenzus, pra se i është dhënë mundësia parlamentit jo vetëm me rujt pranësin mbi procesin e dialogut, por edhe me rujt Kosovën e 17 shkurtit. Kështu që të gjithë besoj e kini sot mundësin, pra me dhënë pjesën e juaj të kontributit për një proces që është aktual, që është i rëndësishëm, që na preokupon gjithë neve. Unë nuk duhet sot të elaboroj pra rëndësinë e ligjit për dialogun, sepse kolegët e mi, zënë shkrivnishta, që janë edhe antarë të delegacionit shtetëror, edhe do ta bojnë, ose të platformës, por ju e dini, është një debat i gjallë në Kosovë, është në arenën ndërkombëtare, vazhdon pra një diskutim i pandalshëm për proceset që na preokupojnë ne. Mendoj që edhe diskutimet e juaja do të ishin ndihmes, pra kontributet e juaja sot për këto tema, edhe i një deputet të lirë të popullit, ju lutem shfrytëzoni mundësinë, pra edhe jepni kontributin e juaj pra për këto dy tema me rëndësi për Kosovën këtë etapë kohore që jemi. Pra kisha kërku pej deputetëve pej parlamentit që të fillojnë diskutimet për platformën, çështja e votimit është çështje e numrit të deputetëve prezent, ata pushteti e mban përgjegjësinë edhe ata i sigurojnë kur i kanë votat, po çështja e diskutimeve, pozicione politike për temë, besoj se gjithëve. Edhe ju lutem për aq që ta shfrytëzoni këtë mundësi. Ne gjatë ditës e kemi të parapamë edhe quorumin për vot. Pra do të arrijmë aty, por çka është më me rëndësi është që derisa votohet ose nuk votohet, të paktën të jepni pikpamjet e juaja si na takojnë gjithëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. Arben Gashi e ka fjalën. Megjithëse ma mirë u kanë me hinë debat dikur. Faleminderit i nderuar kryetar, tash që t'i sqarojmë pak gjonat. Na në tavolinë kemi një raport me rekomandime nga Komisioni Funksional. Ky raport nuk i plotson kushtet formale juridike për mu trajtu sepse nuk kanë kalu 5 ditë pune. Por me u bë kjo punë, me hinë randite duhet me 2/3 me vendos Kuvendi me 2/3 e pranishmëve. Kjo është çështja procedurale. Te çështja përmbajtësore që e kam me zotin Limaj. Unë e kam projekt ligjin që e keni propozu. Kreu 3. Funksionet, kompetencat, vendimarrja. Neni 9. Funksionimi delegacionit shtetëror. Delegacioni shtetëror i mandatuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës funksionon sipas dokumenteve themelore që vijojnë. Pika 1.1. Platforma shtetërore dhe strategjia negociuese delegacionit shtetëror. Pra, platforma duhet me derivu prej ligjit i cili nuk ekziston. A i keni shkput këto dyja, duhet me propozu diçka tjetër Kuvendit. Pra, a është të ju propozu Kuvendit një dokument që rrjedh për këtij ligjit që nuk ekziston, apo është diçka tjetër sepse keni qitë çdo gjon lajthitje. Proceduralisht, formalisht, përmbajtësisht, ligjërisht është një tollovi e jashtëzakonshme. Siç është vetë tollovi edhe ky koalicion po mdokët. Faleminderit. Faleminderit shumë po, zëvendës kryeministri. Zotri Lima i bëhet gati Glau Konjuqqa e ka fjalën. Po, për shumë seriozisht. Kam qenë procedura mu morë kujtim. Në seancën e jashtëzakonshme të Kuvendit Kosovës me 15 dhjetor 2018, kur është miratuar rezoluta për dialogun dhe për delegacionin, njëra nga pikat në këtë rezolut, pritash, delegacioni shtetëror i Kosovës obligohet që brenda afatit 30 ditor, nga themelimi dhe funksionalizimi i tij për aqes Kuvendit të Republikës Kosovës projekt dokumentet, ne vejjem, projekt dokumentet. Me rezoluta ka firmu delegacionin. Nëse ka mundësi ta përfundoj, pastaj Arben ju vazhdoni. Zëvendës kryeministri, vazhdo se deputet flasi kështë të veni, po ti vazhdo. Bëmendja të ju. Aja që po bëj, po e lexoj një dokument quajtur rezolutë që ka miratuar Parlamenti i Kosovës, mbi bazën se cilët është krijuar delegacioni shtetëror i Kosovës me votën e deputetëve të Parlamentit të Kosovës. Në atë rezolutë, një nga pikat thotë, delegacioni shtetëror i Kosovës do të obligohet që brenda afatit 30 ditor, nga themelimi, funksionalizimi i tij, t'ia paraqes Kuvendit të Republikës Kosovës projekt dokumentit si ne vijim. Projekt platformën e dialogut ku do të saksohen të gjitha parimet udhëheqëse mbi të cilat delegacioni shtetëror do ta përfaqësojë Republikën e Kosovës procesin e dialogut. Një, dhe dyta projekt ligji për dialogun. Dhe projekt ligji është
një procedurë krejt tjetër me projekt rregullore ose projekt dokumentin për platformën. Edhe herë, zotë kryetar, kërkojnë nga ju që të fillojmë debatin për të paraqitur platformën para deputetëve të Parlamentit të Kosovës, sepse është një debat, kjo rreth procedurës është një debat i shterur, edhe i pa mbështetur në asnjë procedurë. Edhe herë, të nderuar kolegë deputet, unë besoj që jemi të interesuar, besoj që kjo temë është shumë e rëndësishme për gjithë neve dhe duhet t'i japim mundësi Parlamentit të Kosovës, duhet t'i japim mundësi njerëzve që të gjithëve juve të diskutojmë mbi bazën e atij përmbajtjes së platformës që besojmë me interes për vendit. Procedurat janë të respektuara, çdo gjë vanesë zhagitje, pastaj ka implikime tjera që nuk janë interes vendit. Faleminderit. Glau Konjuca, të lutem. Ata ka përmend emrin. Qëse ta ka përmend me emrin Glau, të lutem. Qëse përmend emrin regjia për replikën Armend. Armend, po thot, Fatmiri po thot se ka përmend. Pastaj është ti del keq se për mu merre fjalën. Po ti del keq. Armend Zemaj, po pretendon ja ka përmend emrin, në përgjithësi publike le ta merr fjalën, sepse ju ka përmend emri. Regjia jep ja fjalën. Replik. Kryetar, po, ma ka përmend emrin, Armend unë e kom emrin, mbi emrin nuk ma përmendi, po Armendi jam unë këtu i vetëm. Edhe po e saksoj për çka e pat fjalën. E para, Zavendës Kryeministri, kur të flet për këtë procesin dialogus, duhet ta ketë edhe bashkëdrejtuesin për me qenë në plotni, cilën nuk e ka sot këtu. E dyta, vetëm një pjesë ke këtu e sinqert, e cilën e përmendi Kryeministri që tha, deri mas dite i bojmë deputet edhe mundëm të kemi votat për shkak mungesës vota. Pra, kryetar, po bën një shkelje të rregullores, këto po e din edhe Zavendës Kryeministri Limaj, sepse rezoluta nuk është obligative, s'ka qenë asnjëherë obligative. E shpreh vullnetin e Kuvendit, por nuk është obligative. Nuk kemi delegacion shtetëror me ligj. Edhe për këtë arsye ne po kërkojmë saktësim dhe respektim të plot të rregullores së punës së Kuvendit. Kaq. Para se ta merr fjalën Glau Konjuca për hir të opinionit publik. Asnjë shkelje procedurale nuk është duke u leju, edhe në momentin si vjen dejatën nuk do të lejojnë vendimarrje. Për me fol, kjo është parlamenti pikërisht edhe rrjedhën e ka parlament. Veç me fol. Urdhëro zotëri Glau Konjuca. Prej diskutimeve të deri tashme, po nuk kuptohet sikur kjo është një çështje shumë e ndërlikuar, por unë mendoj që është edhe më e ndërlikuar se kaq sa po flasim. Domethënë, po jap një kontribut që më ndërliku edhe më shumë këtë problematikë. Sepse mendoj që nëse themi të vërtetën deri në fund, e këtu nuk po shpalosen gjitha dimensionet e saj, marrëmendja që është shumë ma dramatike dhe shumë ma paradoksale se kjo që po e flasim. E para, Kryeministri, marrëmendja që as që është dashur me thirr këtë seancë, për arsye se Kryeministri është tërheq prej dialogut me Serbinë. Ndoshta këtë mbledhje është dashur me thirr Fatmir Limaj, që është zëvendës kryeministër, po jo kryeministri, i cili faktikisht po s'ka drejt, po pe thëm me ironi, nuk... Po jo kryeministri i Kosovës, i cili faktikisht është tërheq prej dialogut me Serbinë, edhe e dyta, paradoksi tjetër është tërheq prej një rezolute të Kuvendit Kosovës, mirë po me 13 dhjetor e ka prezentu që shdo duhej të dukej marrëveshja me Serbinë. Kjo është shumë e rëndësishme, e kemi harru këtë pjesë, mirë po kryeministri i Kosovës, të mos harrojmë këtë fakt shumë të rëndësishme me 13 dhjetor, e ka paraqit një tekst kogjet gjatë, i cili është marrëveshja me Serbinë, si do të duket marrëveshja me Serbinë. Mu ma mërmendja që ajo është shumë më e rëndësishme se platforma. Se është vizioni i kryeministrit, çish do të duket marrëveshja me Serbinë.
Tash pyetja ime që dua ta shtroj unë është kjo. Çka ka ndodhur me atë marrëveshje me Serbinë? E cila është prezantuar pe kryeministrit. Kryeministri ende nuk ka dalë në publik me na tregu a është tërheq prej atij dokumenti, sepse nëse nuk është tërheq, kryeministri me 13 dhjetor që ka prezantuar dokument, unë mendoj që çështja këtu merr krejt drejtim tjetër. Glau, ka mundësi se jem të hynë debat, a im debat, se hynë në debat. Jo, kjo është për procedurë. Ja, po vlet për debat. Po qysh jo për procedurë? Po hynë në debat, ma mirë, për hirë dhe opinioni publik. Procedura e ka një histori. Vazhdo pra, zotë i koni uqa. Po me njerë si ta krynë kryeminister. E dyta, unë mendoj që delegacioni shtetëror i udhëhequr për zotit Limaja dhe zotit Shpend Ahmeti nuk e ka asë një kompetencë. Po jo, kjo është para, jam të folë për platformë, jam të folë për delegacionin shtetëror. Këta asë një kompetencë nuk e kanë. Edhe paradoksi tjetër është që po e zëmë që miratohet platforma. Hajde po e fantazojmë që kryon kushtet, debatojmë, kryet debati, edhe miratohet platforma. Qysh mundi me miratu platform të një delegacioni cili nuk e ka asë një kompetencë. Delegacioni shtetëror i Kosovës i merë kompetencat si pas ligjit. Ligji ende nuk është miratuar. Jo jeni një trup politik i cili në Republikën e Kosovës jeni institucioni i vetëm i cili nuk e keni asë një kompetencë. Një ligjore që të i bjen fatmerë. Shumë e vërtet është kjo. Në Republikë të Kosovës është kriju një trup pa pas kompetenca, hala. Kjo është kërkun bot nuk ndodhë. Njëherë është dash mu miratu ligji, i cili e themelon trupin, e pastaj trupit i jep kompetenca. Ju tash jeni si delegacion shtetëror i Kosovës, por, keni vendos që vetës me abu kompetencat me legjë, apo jo? Nëse keni vendos kompetencat me abu me legjë, kë legjë, ala nuk është miratu në Kuvend Kosovës. Kështu që tash paradoksi është kë. Që po e zëmë që u miratu platforma? Që pe që i dore në dhonë, u miratu platforma? Qysh mu miratu platforma e një trupi i cili nuk e ka asti kompetencë? Kjo është e pamundshme. Këtu du të më ndërpret diskutimi me njerë. Kryeministri i Republikës Kosovës. Shkut, nëse... A mos e keni dhe i minut, durim veç. Me leje, une mendoj kështu, Glau, se ju me drejt e shtrut çështjen e marrëveshjes të qeverisë. Mirë po, nëse ban me... do të të marrëveshja është hartue në një kohë kur ende parlamenti s'ka pas të marrën veprimet e veta. Pra ende në parlament ju ende s'kini vendos me votu një delegacion. Si e këtil marrëveshja është punë e qeverisë, pra një potencial marrëveshje, një draft marrëveshje na e kemë qujtë bazë, mirë po me pas një kohë caktume, kompetencat për temen i ka marrë parlamenti, pra kompetencat për dialogun, me votimin e delegacionit. Tani i bjen që unë i nënshtrohem vendimet parlamentit, edhe presidenti, edhe kryeparlamentarit dhe gjithë të zgjedhurit, edhe kemi kthy temën te ju. Për këtë arsye mendoj që edhe diskutimet e juja të sotme në parlament, me gjithë vërejtjet potenciale, qoftë në përbërjen e delegacionit, qoftë në ligjin, qoftë në platformën, nuk mendoj që janë humbje kohë. Pra diskutimet e juja, qëndrimet e juja për temën. Edhe ju kisha lutur që ne me që kalum debat, pra, jepni mendimet e juja për materien, jepni mendimet e juja për ato që janë se shiqoni koha është e çmueshme për gjithë, jo veç për ne që jem këtu, edhe ju siguroj që nuk është kjo në një agjendë e fshehta, e ulta, diçka me mashtru Kosovën, po në fakt është tamam mu diskutu këtu ku është veni për temat ma të rëndësishme që i kem për ne, edhe unë mendoj që dhe LDK-ja nuk kanë arsye me lëshu sallën, kura ka folet tema ma e ndishme, ma e rona që e kem para vetës. Unë mendoj që mirë gjithë me thonë ata që kanë me thonë, në fund e pjesëmarrja në votim.
apo vendimet janë prap të lira, kur kush nuk e ka obligative vendimin. Zëvendës Kryeministri Fatmir Limaj. Atëhere, Zëvendës Kryeministri futim edhe platformë, ftoj Fatmir Limaj që ta paraqes dhe arsytoj platformën, gjendë, cilë, me janë. Zotëri Molliqaj, para se më vutë, zotëri Kuqi shpejt atërë. Zotëri Limaj, të kësha lutë se mundës si zgjasin ma shumë, si spiriton me ndejt aty. Ordërë zotëri Molliqaj. Faleminderit kryetar, faleminderit Zëvendës Kryeministër, veç dy gjëra shumë të rëndësishme. Po supozojmë se shkuam këta po për opinionin publik. Po supozojmë që s'ka as ligj as delegacion. A duhet me pas platformë? Pra s'ka ligj për delegacionin, s'ka heq delegacion shtetëror, po udhëheq kryeministri ose presidenti, s'ka rëndësi kush, platforma nuk është e lidhur me këtë punë. Dhe jenë të mashtru kur po thojnë platforma. A dini cila është e vërteta pse s'po dojnë këta sot? Se këta pe dinë që mas shumë ti mundu me shty 5 ditë. Se shmangja është për 5 ditë çështje. Këta nuk po dojnë me u miratu as ligji e as platforma për një arsye thjeshtë. Se në fund të kësaj jave, nesër dhe në fillim të javës tjetër, vinë përfaqësues nga 2 shtete të rëndësishme, Gjermania dhe SBA-t. Dhe LDK-ja në veçanti, po donë me thonë që vendi nuk është stabil dhe duhet mu bo një qeveri gjithë përfshirë se për me hinë të. Qik ka që thjeshtë do kjo farë situate. Pra këta jenë ka eshtymë për 5 ditë për interesa partijake që është në regull, po proceduralisht s'kan drejt për këtë arsye dheken. Blerim Kuqit, lutëm veç se kemë Zëvendës Kryeministri. Falemderit kryetar, po tash ishte një replik me zotin Shala në kryetarin për procedurë. Procedura është shumë e thjeshtë. Kategoria kushtetuse me kushtetut është port hyrëse për këtë seancë të jashtëzakonshme. Ne një gjatë të nënë. Ka mujtë më thirë një seancë e jashtëzakonshme për 17 pika. Pika parë unë i menue për shkak të procedurës për shmangje nga rregulloria, edhe duhet shkojmë ato tje. Kryetar veç qaroje si procedurë, a jemi në rregull. Normalisht që jemi në rregull. Po në moment kur në kryetari Kuvendit thot procedura nuk ka në rregull, ju jeni të obligum me marrë qarimet e nevojshme dhe me thonë jemi në rregull. No jemi në rregull edhe me kushtetut, edhe me rregullore, vazhdojmë matutje. Nuk mujmë me thonë ma shumë se sa me skjaru procedurën ju edhe për opinionin publik. Falenderoj zotëri Kuqi, proceduralisht kena parasysh. Çdo veprim cilin jemi duke bërë deri tani është në rregull, është respektim kushtetutës e rregullores Kuvendit dhe nuk do të lejoj asnjë shkelje proceduralisht. Kjo çështja e vendimarrjes i takon seancës kur janë 61 deputet. Platforma ka ardhur me 19 shkurt në Kuvendin e Republikës Kosovës, kene parasysh. Edhe proceduralisht i plotëson edhe kushtet për të trajtuar në seancë, t'jem ma i drejt për drejt. Në vendimarrje, pastaj, në momentin duhet me qenë 61 deputet si marrë vendime. Kjo është e cilën duhet ta them. Do të thotë për hire dhe të opinionin publik, ne ishëm si kisha dëshirë që t'jepja mundësi debatit që të shtërruat në Kuvend. Po proceduralisht s'kemi pas nevojë të flasëm gjithë këto gjëra deri tani fare heq, edhe të futem drejt për drejt aty ku është Zëvendës Kryeministri për ta paraqitur platformën. Nderuar Zëvendës Kryeministër, kemi 2 deputet cilë po insistojnë qofse e marrë mirë kuptimin tuaj, ordro? Letë plet, po pastaj e merr një fjallën si deputet. Atëherë falenderit deputetëve që kanë kërku fjallën, e vazhdojmë pastaj e ftoj Zëvendës Kryeministrin Fatmir Limaj që ta paraqes dhe arsyetoj platformën. Falenderit kryetarin, nderuar kryeministër, të nderuar deputet, sot kam nderin që para jush të paraqes drejt platformën e artuar nga delegacioni shtetëror i Republikës Kosovës për dialogun me Serbien. Me 15 dhjetor të vitit 2018, në Kuvendi i Republikës Kosovës ka miratuar rezolutën mbi procesin e dialogut për normalizimin me marrëdhënien ndërmjet Republikës Kosovës dhe Serbisë. Kjo rezolut përveç themelimit të delegacionit shtetëror kërkon edhe hartimin e platformës së dialogut, ku do të saksohet të gjitha parimet udhëheqëse mbi të cilat delegacioni shtetëror
do të përfaqësojë Republikën e Kosovës në procesin e dialogut. Në përputhje me aktet e Kuvendit, delegacioni shtetëror do të raportojë dhe informojë Kuvendin e Republikës së Kosovës për gjitha çështjet me dialogun dhe sipas obligimeve të saj, sot në emër delegacioni e paraqesëm delegacioni këtë draft platformë për të miratuar. Njërje, Kosova është shtet i pavarur dhe sovran që nga shpallja e pavarësisë me 17 shkurt të vitit 2008. Me 22 korrekt të vitit 2010, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë konfirmoi se shpallja e pavarësisë Kosovës ishte në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Me njëherë pas kësaj, me 9 shtator të vitit 2010, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, e cila e kishte referuar çështjen e gjykatën për opinionin e saj, këshillëdhënës mori parasysh vendimin e gjykatës dhe inkurajoi dialogun e arshëm mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian me qëllim të promovimit të bashkëpunimit midis dy shteteve, progresit në rrugën e drejtë Bashkimit Evropian dhe përmirësimit të jetës së qytetarëve. Në përputhje me këto, delegacioni shtetëror i Kosovës ka miratuar platformë gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyruar për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Qëllimi i platformës është që të vendosë parimet kryesore, pozicionet dhe objektivat e përgjithshme të Republikës së Kosovës për procesin e dialogut me Serbinë. Temat e panegociueshme dhe të patjetërshme dhe të pakthyeshme për Republikën e Kosovës janë statusi i Republikës së Kosovës si një shtet i pavarur sovran në bazë të shpalljes së pavarësisë me 17 shkurt 2008 dhe vendimit të gjykatës ndërkombëtare të vitit 2010, sovraniteti shtetëror dhe integriteti territorial i Kosovës është i panegociueshëm, Kushtetuta e Republikës së Kosovës, e cila ka përfshirë obligime të dala nga paketa Ahtisarit, burimin natyrore, pasuritë dhe asetet të cilat janë territorin sovran të Republikës së Kosovës, karakteri unitar i Kosovës në cilat nuk mund të ketë një nivel tjetër të qeverisë përveç nivelit lokal dhe qendror. Kjo platformë është e bazuar në këto parime. Parimi i parë, qëllimi kryesor i Republikës së Kosovës është që nga Republika e Serbisë sigurojë njojën dhe pranimin e qartë të sovranitetit të Republikës së Kosovës si shtet i pavarur me zotimet ligjërisht të detyrueshme. Në A, do të ndërpresë të gjitha aktivitetet që pengojnë Republikën e Kosovës në rrugën e drejtë njojës ndërkombëtare si shtet i pavarur dhe sovran. Në B, të respektojë sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Në C, të heqë dorë nga kundërshtimi ose ndikimi i bipalet e treta që të kundërshtojnë çfarë do aplikimi nga Republika e Kosovës për anëtarësim në organizata ndërkombëtare, përfshirë Kombet e Bashkuara, Bashkimin Evropian, Këshillin e Evropës, OSBE-n dhe agjenci tjera ndërkombëtare. Në D, të heqë dorë nga gjitha format e ndërhyrjes në çështjet e brendshme apo marrëdhëniet ndërkombëtare të Republikës së Kosovës. Republika e Kosovës beson se kjo është vetëm mënyrë efektive për të nxitur bashkëpunimin mes dy shteteve, për të arritur progres në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe përmirësimit të jetës së qytetarëve të dy vendeve tona. Siç edhe parashihet nga rezoluta e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara të datës 9 shtator 2010. Parimi 2. Nuk ka marrëveshje për asgjë derisa të mos ketë marrëveshje për gjithçka. Siç është theksuar në parimin 1. Njoja e drejtësisë duhet të jetë rezultati primar i këtyre bisedimeve. Parimi 3. Kushtetuta e Republikës së Kosovës, e cila ka përfshirë obligime të dala nga plani i Ahtisarit, nuk është e hapur për negocim. Ky plan shënoi përmbylljen e procesit të negociatave të autorizuara nga Kombet e Bashkuara për statusin përfundimtar të Kosovës dhe morin për krajën e shumicës së bashkësisë ndërkombëtare si zgjidhje përfundimtare. Plani shpreh në mënyrë eksplicite atë që kërkojnë nga të dyja palët për arritjen e një zgjidhje të drejtë, duke imponuar një seri koncesionesh mbi Republikën e Kosovës për ofrimin e garancive për të drejtat e komuniteteve në Kosovë, veçanërisht komunitetit serb. Kosova ka zbatuar me përkushtim të gjitha dispozitat e planit të Ahtisarit. Parimi 4. Objektivat politike të Republikës së Kosovës në procesin e dialogut synojnë zgjidhjen e të gjitha çështjeve të hapura mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë, duke përfshirë heqjen të gjitha pengesave të mbeta ndaj ushtrimit të pavarur të kompetencave sovrane të qeverisjes në përputhje me parimin e mos intervenimit dhe mos ndërhyrjes. Në B, avancimin e të drejtat të komunitetit shqiptar që jeton në Republikën e Serbisë në reciprocitet të plot me komunitetin serb në Republikën e Kosovës. Në C,
promovimin e respektimin nga të gjitha palët e së drejtës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut dhe refugjatët, së bashku me standardet përkatëse ndërkombëtare të qeverisjes demokratike, llogaridhënëse dhe transparente. Dhe në ende, krijimin e mekanizmave të përshtatshëm për adresuar krimit e luftës, shkeljet e drejtat njeriut dhe të drejtës humanitare përfshirë zbardhjen e fatit të pagjetërës si dhe reparacionin. Parimi 5. Marrëveshja përfundimtare gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht e detyrueshme duhet të jetë e qartë dhe pa dykuptimsi. Përvoja tregon se qasja e dykuptimësisë konstruktive ka rezultuar në zbatimin asimetrik të marrëveshjeve të arritura deri më tani. Kjo praktikë mund të rezultojë me stagnim dhe mosmarrëveshje eventuale. Dialogu duhet të vazhdojë derisa të dyja palët të ndajnë një kuptim dhe interpretim të përbashkët të asaj se çfarë kanë rënë dakord. Parimi 6. Çdo marrëveshje përfundimtare duhet të jetë plotësisht në përputhje me Kushtetutën e Republikës Kosovës, e cila parashet që, sipas neni 2, pika 2 të Kushtetutës e Republikës Kosovës, thot, po citoj, sovraniteti dhe integriteti territorial i Republikës Kosovës është i pacenueshëm, i patjetërsueshëm dhe i pandashëm dhe mbrohet me gjitha mjetet e përcaktuara me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Integriteti territorial i Kosovës garantohet gjithashtu nga drejtat ndërkombëtare. Parimi 7. Në Republikën e Kosovës nuk mund të ketë një nivel tjetër të qeverisjes përveç nivelit lokal dhe qendror. Republika e Kosovës është e përkushtuar për respektimin e dispozitave kushtetuese dhe planit atisarit për bashkëpunimin ndërkombëtar, por këto dispozita nuk mund të rezultojnë në një nivel tjetër të qeverisjes. Parimi 8. Në përputhje me Kushtetutën dhe ligjet e saj të drejtat mbi burimet natyrore dhe asetet të cilat janë në territorin sovran të Republikës Kosovës janë ekskluzivisht të Republikës Kosovës dhe rrjedhimisht nuk janë të hapura për negocim. Parimi 9. Për Republikën e Kosovës marrëveshja përfundimtare, ligjërisht e detyrueshme, hyn në fuqi vetëm pas plotësimit të kushteve në vijim. Kur Serbia ka njohur Kosovën si shtet pavarur dhe sovran, kur referendumi për marrëveshjen është mbajtur në Kosovë dhe kur marrëveshja është ratifikuar nga kuventet e dyja shteteve. Parimi 10. Para dakordimit mbi formatin dhe rrjedhjen e procesit të dialogut, Republika e Kosovës do të kërkojë masa të ndërtimit të besimit nga Republika e Serbisë. Këto masa përfshin zotimin që në kuadër të marrëveshjes për të gjitha çështjet e tjera delegacioni serb e ka autoritetin që të bie dakord për parimin ne. Zotimin nga Republika e Serbisë do të ndërpres më njëherë të gjitha aktivitetet agresive që synojnë të pengojnë të minojnë njojnë e Republikës Kosovës. Parimi numër 11 në ushtrimin e mandatit e tij delegacioni shtetor do të funksionojë në premisa si në vijim, transparenca, gjithëpërfshirja, qasja dhe angazhimi i vazhdueshëm për konsenzus politik në një marrëveshje të mundshme. Të nderuar deputet, këtu janë disa nga parimet. Në fakt, parimet e draft platformës që po paraqisin para jush, natyrisht, unë dua të përmend edhe tema që synon Republika e Kosovës të ngrit në bisedimet e mundshme Kosovë-Serbi. Synimet kryesore të Republikës Kosovës janë të sigurohet asnjëja e shtetit Kosovës si shteti pavarur sovran, të punohet në integrim, të sigurohet antarësimi i Kosovës si antar i plot i Kombeve të Bashkuara dhe të njëjtë nga 5 vende të Bashkimit Evropian, të synohet antarësimin e OSBE në Këshillin e Evropës, në NATO dhe në fond në Bashkimin Evropian. Ne do të ngrisim temat të sigurohet drejtësi për krimet e luftës të shkaktuara nga Serbia, të sigurohet kompenzim për diskriminim shoqëror, dëmet ekonomike, shkatrimin e pronave publike dhe private nga Serbia, të avancohen të drejtat e komunitetit shqiptar në Serbi, në reciprocitet të plot me komunitetin serb, dhe ajo që besoj është shumë rëndësishme që deri më tani nuk është ngritur janë temat të cilat do të ngrisim gjatë diskutimit. Dëshmëmblimet e luftës, mekanizmi i kompenzimit të viktimave të luftës, zbardhja e fatit të personave të pagjetur, drejtësi për viktimat e dhunës seksuale, kthimi i pronës, kthimi i qytetarëve në pronat e tyre dhe po ashtu përgjegjësia penale për krimet e luftës. Është e papranueshme që deri më tani vazhdojnë të kemë problemin tash 20 vite çështjen e personave të zhdukur. Ne besojmë që Serbia, shteti serb, i cili ka qeverisur juridikisht e faktikisht këtë territor një kohë të gjatë, ajo ka informacionet dhe ka përgjegjësinë si shtet të hap arkivat shtetërore, ushtarake, policore dhe të zbardh fatin e të zhdukur që besojmë që ato fati i njerëzve të pagjetur të Kosovës
është dhe mund zbuluohet në arkiva shtetërore serbe. Prandaj do të kërkojmë përfundimisht që kjo çështje jo thjesht jetë vetëm humanitare, por duhet të jetë në marrëveshje gjithë përfshirjes së kusht e një marrëveshje të mundshme me Kosovë-Serbi. Gjithashtu, ne do të kërkojmë trajtimin, hetimin e gjitha krimeve që kanë ndodhur në Kosovë gjatë luftës. Prandaj kemi kërkuar edhe do të kërkojmë në marrëveshje një trajtim të barabartë për gjitha krimet që kanë ndodhur në Kosovë, pavarësisht kush i ka kryer, një trup ndërkombëtar i cili do të hetojë të gjitha krimet që janë kryer në Kosovë pa dallim etnie për t'i dhënë mundësi drejtësisë. Të nderuar miq, që sot e kësaj dite fatkeqësisht me ata që kemi me biseduar nga zyrat e tyre zyrtare, presidenti i Republikës së Serbisë, ministri i jashtëm i Serbisë, jo vetëm që s'kan kërku falje, po vazhdojnë të mohojnë krimet e kryera në Kosovë. Hiç më larg se para 2 javë presidenti i Republikës së Serbisë konferencë për shtyp edhe mohon krimin e Reçakut, mohon gjitha masakrat që janë kryer në Kosovë, vetë presidenti. Dhe ne jemi të shqetësuar që s'kemi pas një reagim nga Bashkimi Evropian dhe ne do të kërkojmë me zënë nga Bashkimi Evropian që të deklarohet si mund të pretendohet e futja një vendi në pjesë e Bashkimit Evropian, si mund bisedohet kapituj të ndryshëm me një vendi cili jo vetëm që nuk pranon fajin dhe krimin që ka kryer, përkundrazi, mohon dhe akuzon për konstruksion, për montazh, për krimet që ka kryer forca serbe. Për më tepër, ne jemi të shqetësuar dhe jemi skeptik në dialogun e mundshëm kur do që të vijë me Serbinë për faktin që duke parë që aktualisht në Serbi është rikthyer në tërësi makineria luftë-nxitse e Miloševićit në gjitha strukturat shtetërore, nga kreu të gjithë administratën. Diskursi politik në Serbi dhe publik është glorifikimi i krimeve dhe luftave që ka zhvilluar makineria e regjimit serb. Kemi të bëjmë me një udhëheqje shtetërore serbe e cila nuk pranon vendime gjyqësore, përkundrazi i mohon ose i injoron vendimet gjyqësore, me vetë faktin që kriminalet e dënuar me vendimet prera të gjykatave ndërkombëtare sot kanë pozicione të rëndësishme në shtetin serb. Aktualisht nuk është bërë asnjë hap në pastrimin e strukturave kriminale të trashëguara nga regjimi i Miloševićit, siç janë shërbimi sekret, policia, ushtria, vazhdojnë sot të kenë rolin kryesor dhe me zhvillojnë dhe ndërtojnë politikat destabilizuese në rajon e posaçërisht në Kosovë. Të gjitha këto janë qartë që bën në ndrejtimin edhe të presidentit dhe ministrit të jashtëm të cilët kanë në krye njerëzit që janë të akuzuar dhe të gjykuar dhe për më tepër drejtuesit që mohojnë masakrat dhe krimet që janë kryer në Kosovë. Imagjinoni sot presidenti i një vendi i cili ka hapur negociatat me Bashkimin Evropian, del në presidencën e tij dhe thotë masakra e Reçakut është një krim i montuar nga shqiptarët dhe ndërkombëtarët për të bombarduar Serbinë. Presidenti i një vendit. Ministri i jashtëm së bashku me njërin që akuzohet edhe për krimin, për udhëheqjen e operacionit në Reçak, edhe për vrasjen e vëllezërve Bityshi, Goran Radisaleviçi, së bashku me ministrin e jashtëm dalin në opinionin publik dhe sqarojnë dhe tentojnë të mbushin mendjen e njerëzve se si masakra e Reçakut ka qenë një montim ndërkombëtar, një konspiracion kundër Serbisë. Po e përmendi këtu për të treguar që koha është që ne me zë fuqishëm të ngrisim çështjet e adresojmë probleme me cilat besoj që duhet të mirët vendi ynë dhe përfundimisht të japim mundësi një dialog të mërfet i cila do të mbetet të kaluarën, por jo duke glorifikuar regjimet kriminale. Ne si delegacion shtetëror të nderuar kolegë deputet, besojmë që është një temë tepër me rëndësi, tepër e nevojshme. Kosovës i duhet dialogu. Kosova nuk duhet të ikë dhe nuk do të ikë asnjëherë tavolinës së bisedimeve. Kurdo që ato do të zhvillohen, parimet të cilat i paraqita para jush do të jenë udhërrëfës i delegacionit shtetëror. Ne do të vazhdojmë të ju informojmë sipas obligimit që kemi marrë para parlamentit Kosovës, qoftë në komisionin e veçantë, qoftë këtu në seancë plenare, me qëllim që procesi dialogut të jetë plotësisht transparent dhe në përputhje me detyrat dhe obligimet që do t'i marrim nga Parlamenti i Kosovës. Unë juftoj që me shumë seriozitet kuptojmë peshën dhe rëndësinë e këtij momenti të rëndësishëm që Kosova ka.
Kosova duhet i përgjigjet dialogut dhe të arruel me plot kuptimin e fjalës, me konstruktivitet dhe gatishmëri të futën në këtë proces. Është interes e dy vendeve tona, është interes e regionit që ne ta përmbyllim këtë temë, po duke respektuar njëri tjetrin. Ne shkuajmë në Bruksel jo për të negociuar shtetin tonë, ne shkojmë në Bruksel për të reafirmuar dhe fuqizuar shtetin tonë, ne shkojmë në Bruksel për të dhënë mundësi paqes në region, ne shkojmë në Bruksel për të gjetë rrugët e fillimit të ndërtimit e bashkëpunimit të regionit dhe shkojmë në Bruksel për të dhënë mundësi dy vendeve tona, popullit tonë për të shkuar drejt integrimeve evropiane si interes strategjik i dy vendeve tona. Dhe në këtë drejtim, ne nuk duhet të hezitojmë dhe nuk duhet të vëmë asnjë pengesë për të ulur në tavolinën e atyre bisedimeve. Jam i bindur që Kosova në dialogjet e të drejtanishme, po flasën Ambujeja, Vjena, edhe kjo që mund të filloj tani, janë dialogjet e cilat ka ditur të nxjerrë më të mirën për vendin e vetë, shpresoj dhe me bindur me unitet, ne do të mund të dalim faqebardhë nga ky proces dhe përfundimisht ta mbyllim këtë çështje. Ne ftojmë gjitha grupet politike që t'i bashkohen kësaj platforme, si që keni pa dhe pa t'ju këtu janë shqetësimet e gjitha grupeve parlamentare për muajt e tëre të paraqitur. Nuk ka asnjë arsye që sot deputetët mos marrin pjesë aktive në diskutimin e kësaj platforme dhe të votojnë platformën. Refuzimi për të diskutuar për një platformë e cila qartësisht është për shtetin e Republikën e Kosovës, atëherë tregon synime tjera përveç asaj që është mbrojtja e interesit të vendit. Unë ju ftoj të nderuar deputet që pas diskutimit që do të ketë, të votohet kjo platformë dhe përfundimisht Kosova ta ketë një dokument, një zë zyrtar, pozicion zyrtar në dialogun e mundshëm me Serbinë, kurdo që ai do të vijë. Faleminderit shumë për mundësinë që na dhat me prezantu drejt platformën kryetare. Faleminderit zoti Limaj. Në emër të grupeve parlamentare, fjalën e ka zoti Memli Krasniqi. Komisionit funksional. Në emër të komisionit, kush e ka? Timja. Zonja Kadria e ka fjalën? Po, faleminderit nën kryetari i Kuvendit. Draft platforma për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë u është shpërndarë deputetëve me datën 19/2/2019. Për këtë platformë, Komisioni për Punë të Jashtme, Diasporë dhe Investime Strategjike është ngarkuar si komision funksional për ta shqyrtuar dhe që Kuvendi t'i paraqesë raport me rekomandime lidhur me të. Komisioni ka shqyrtuar dhe ka debatuar lidhur me platformën në mbledhjen e mbajtur me 25 shkurt 2019. Në mbledhjen e mbajtur me 6 mars 2019, Komisioni konstatoi se Republika e Kosovës duhet të ketë platformën e saj shtetërore, ku sakson të gjitha parimet udhëhecëse mbi të cilat delegacioni shtetëror do të përfaqësojë Republikën e Kosovës në procesin e dialogut me Serbinë dhe i rekomandoj Kuvendit të miratoj draft platformën për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Andaj, i ftojmë deputetët që ta votojnë këtë platformë. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të PDK-s, zoti Reqica ka fjalën. Faleminderit zoti nënkryetari i Kuvendit, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, qytetar të Republikës Kosovës. Në këtë sallë dhe jo vetëm në këtë sallë është diskutuar gjëra gjatë dhe shumë herë për dialogun me Serbinë. Dhe me të drejtë është thënë që një nga çështjet kyçe dhe tash u tha dhe sigurisht do të thuhet gjersat përmbyllet, një nga çështjet të kyçe që e presin këtë kuvend dhe këtë shtet është finalizimi i dialogut me Republikën e Serbisë. Me qëllim të vetëm njohjen e ndërsjellët në territorin çfarë është i përcaktuar me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Në kuadër këtyre aktiviteteve dhe angazhimeve, jo vetëm këtu, po në çdo rast dhe çdo herë është kërkuar që Kuvendi i Kosovës të ketë rolin e tij.
dhe është për të çuditur që pikërisht ata që kanë qenë më të zëshëm, pikërisht ata që kanë kërkuar që të mos monopolizohet ky dialog, janë kundër platformës dhe kundër projekt ligjit. Dhe mendoj që qytetarët e Kosovës duhet ta kuptojnë qartë dhe besoj që e kanë saktësisht të qartë se kush është që Kuvendi i Kosovës të ketë rol kyç në këtë dialog. Projekt ligji për delegacionin shtetëror është një projekt ligj që për herë të parë e përcakton qartë kufizimet secili qytetar i vendi dhe secili pjesëtar i vendi edhe vetë delegacioni shtetëror se çfarë mund të vendosë në emër të Kosovës në këtë dialog. Nga ky projekt ligj, që do shndrohet në ligj shumë shpejt, pas një ditës, sot ose pas 5 ditësh, buron e drejta delegacionit shtetëror dhe obligimi njëkohësisht për të sjellë një platformë që është gjithëpërfshirëse dhe që dëshmon se ky delegacion shtetëror e ka seriozisht këtë çështje e cilën ja ka ngarkuar Kuvendi pas rezolutës votuar. Grupi parlamentar i PDK-s e ka shqyrtuar me vëmendje, e ka analizuar dhe mbështet plotësisht. Dhe jo vetëm që e mbështet, por në kuadër të kësaj platforme do të kërkoj përgjegjësi ndaj delegacionit shtetëror për çdo hap dhe për çdo veprim që do ta ndërmarrin. Kërkon atë çfarë është e përcaktuar qartë dhe që është e dëshmuar në këtë platformë dhe cila sigurisht që do të merr mbështetjen e këtij parlamenti, që t'i përmbahet saktësisht çdo veprimi dhe çdo vendimi që buron nga kjo platformë dhe nga projekt ligji i cili do të shndrohet në ligj. Ne duhet të jemi shumë koshient këtë aspekt, si deputet, si të zgjedhur të popullit. Për herë të parë ne po diskutojmë para se të përmbyllet një çështje. Dhe në kuadër të kësaj duhet ta kemi parasysh që edhe qytetarët tanë, po edhe miqtë tanë dhe të gjithë janë të interesuar që ky dialog të përmbyllet. Nuk dua tash të bëj analiza gjeopolitike, gjeostrategjike, po është interesi i vendit që dialogu të finalizohet. Në kuadër të kësaj, grupi ynë parlamentar do të ofrojë mbështetjen e gjithëtanshme dhe të vazhdueshme që kjo platformë të jetë e realizuar në përpikmëri. Dua të them edhe një fjalë për fund. Ne në komision parlamentare kemi diskutuar dhe opozita ka pas mendimin e vet për platformën. Është shumë e domosdoshme dhe do të ishte patjetër e nevojshme që të njëjtat të qëndrimet, cilat i kanë mbajtur aty, t'i mbaj këtu dhe t'i ofroj opinionit të gjerë ato çfarë kanë për t'i ofruar. Dhe normalisht që qytetarët tanë pastaj ta vlerësojnë. A është krejt formale kjo platformë? A është ky projekt ligj krejt formal? Apo është një nga platformat shumë të rëndësishme dhe një nga projekt ligj shumë të rëndësishëm? Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të PSD-s, zoti Dukagjin Gorani. Të nderuar deputet, juftoj që sot qëllimi i projekt ligjit është përcaktimi dhe saktësimi i mandatit të delegacionit shtetënor në proces. Qëllimi i platformës është përkufizimi i parimeve politike, i interesit shoqënor dhe i synimit shtetënor të Kosovës në të. Mbi të gjitha shpresoj që përmbajtjen e këtyre dokumenteve do ta kuptoni si reflektim i kompromisit ndërpartijak e parlamentar gjatë krijimit tyne. Ajo reflekton raportin aktual të forcave politike në Kuvend dhe nivelin aktual të gatishmërisë partijake për ta kuptuar seriozitetin e përballjes që pret shtetin tonë. Duke qenë propozuese njërit për këtyre dokumenteve, Partia Social-Demokrate është përpjekur të hartoj një rrugdalje procedurale në situatën e dhënë,
atë të polarizimit të vazhdueshëm brenda qeveritar dhe të përplasjeve të pa fundme ndërpartijake. Kjo për faktin se situata e tillë megjithatë nuk ndryshon një fakt politik për cilin besoj që vazhdojmë të pajtohemi të gjithë. E ajo se dialogu është proces i pashmangshëm, i cili patjetër duhet të rifillojë dhe patjetër duhet të përmbyllet, ashtu që të mund t'i hapet rruga për qëndrimit shtetnor për zhvillim shoqëror. Andaj nëse si proces është i pashmangshëm, edhe rrugdalja nga ngecja deri tashme duhet të shihet si e domosdoshme. Sikur se projekt ligji, ashtu edhe platforma për dialogun janë reflektim i mundësive reale ekzistuese për veprim negociator brenda situatës aktuale. Si në këtë kuvend, ashtu edhe në rajon edhe në botë. Këto janë dokumentet të përpiluara në një kohë të mosdurimeve lokale, të provokimeve rajonale dhe të paqartësive ndërkombëtare. Janë të hartuara në kulmin e spekulimeve dhe të shqetësimit shoqëror për ndarje të vendit, për coptim të territorit dhe rrezikim të mbijetesës shtetnore e kombëtare. Andaj shpresoj se hartimet e propozuara do t'i kuptoni dhe t'i interpretoni si përpjekje për krijim të sigurecave procedurale dhe institucionale brenda një procesi të pasigurt dhe të vështirë. Shpresoj t'i kuptoni si përpjekje e hartuesve të tyre që të arrijnë pajtueshmëni mes mundësive politike dhe shqetësimeve shoqërore. Që të vendoset një baraspesh mes dëshirave partijake, ambicjeve personale dhe realitetit parlamentar. Për ndryshe, ideale do të ishte ta kishim një qeveri të shumicës e cila do ta udhëheqte këtë proces me pajtueshmëri të plot parlamentare. Por nuk e kem. Ideale do të ishte ta kishim një president që do të ishim në gjendje ta kuptojmë se për çfarë po flet. Por nuk e kem. Mbase ideale do të ishte që në proces dialogu ta shpërndajmë vetëm Kushtetutën e Republikës së Kosovës e jo ta dërgojmë ndonjë delegacion shtetnor. Po jashtë që nuk mundemi. Kam frikë se pikrisht këto diskutime mbi situatat ideale e vonuan dhe e vështirësuan tejmase pranimin e gjendjes reale dhe aktuale në skenën tonë politike. Këto diskutime po e mundsojnë vetëm theksimin e vështirësive, e jo dhe gjetjen e mundësive. Tash e sa kohë ato janë shndruar në diskutime për problemin, e jo në përpjekje për zgjidhjen. Andaj sot, për te elaborimit të rregullimeve ideale, duhet të përpiqemi të vendosim për atë që është optimale. Sot duhet të marrim guximin që ta arrijmë emnusin e përbashkët për qëllimin e përbashkët në një proces të përbashkët që ka ndikim të përgjithshëm. Jam i bindur se edhe projekt ligji, edhe platforma për dialogun, i ngërthejnë në vete në mënyrë të baraspeshuar edhe synimet tona shtetnore, por edhe shqetësimet shoqërore. Çdo mend përmbajtja e këtyre dokumenteve është ndikuar nga situata e pasigurisë politike dhe e drojës publike, por nuk është e mbizotnuar prej tyre. Krejt në fund, këto dokumente duhet të interpretohen edhe si dëshmi e guximit të hartuesve të tyre, që të marrin përgjegjësi për angazhimin publik dhe ta pranojnë domosdonë e bashkëpunimit politik. Ju faleminderit. Faleminderit në emër të grupit parlamentar të AKS Zonja Kadriaj. Time, a donë me fol? Faleminderit kryesues. Edhe grupi parlamentar i Aleancës e ka shqyrtuar edhe projekt ligjin, po dhe platformen, dhe njëkohësisht gjatë trajtimit edhe në për komisione, dhe kështu kemi bo apel për konsenzus dhe bashkëpjesëmarrje edhe nga deputetët që janë
të opozitës. Sepse jemi në një situatë ndishme, jemi në një situatë e cila vërtet duhet jemi ta gjejmë një konsensus dhe të jemi të bashkuar, andaj kemi kërkuar që dhe ata të bashkohen këtij procesit, edhe procesit të dialogut, po edhe ta përkrajnë platformën për bisedime dhe ne do ta e kemi përkrahur dhe do ta votojmë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bilal Sherifi në emër të grupit parlamentar Nisma. Faleminderit zoti kryesues, nderuar kolegë dhe kolege deputet. Në emër të Nismës japim përkrahje dhe mbështetje platformës. Platformë e cila në vetveten ngërthen të gjitha ato që në këtë debatin e ashpër publik pothuajse një vit përfliten, janë përfshirë jo vetëm interesat e shtetit dhe interesat e qytetarëve, por edhe shqetësimit e tyre nga frika që është përhapur në publik se qarkullojnë lloj-lloj idesh, lloj-lloj projektesh, lloj-lloj skenarësh për gjoja ndarjen, coptimin apo duke shkuar deri në skenar tillë ku parashije edhe zhbërja e shtetit Kosovës. Pra kjo platformë i jep përgjigje të gjitha atyre shqetësimeve dhe e kemi për detyrë, jo vetëm si deputet të mazhorancës, por edhe deputet të opozitës, qytetarë në përgjithësi që ta mbështesim. Nuk është e udhës që të pritet shmangje nga tavolina. Shmangjet nga tavolina që shumë kush po i promovon nuk janë rrugët e duhura, apo nuk është rruga e duhur për faktin se kush mungon aty ku flitet për te, zakonisht merren vendime shumë të këqija se sa kur je në tavolinë. Pra, nëse deri më tani kemi kritikuar qasjen e shkuarjes në dialog me duar në xhepa, tash spaku ky format i dialogut, kjo fazë e fundit e dialogut nuk do t'i lejoj delegacionin që t'i mbaj dur në xhepa, sepse do të kenë një letër në dorë, do të kenë një platformë në dorë, do të kenë një dokument në dorë, për cilën do ta kenë për detyrë të shkojnë ta mbrojnë atje. Prandaj duke u bazuar në këtë që u tha edhe nga bashkëkryesuesi i delegacionit shtetëror zoti Limaj, u tha edhe nga kryetarët e grupeve parlamentare përkatësisht përfaqësues të tyre, nuk na mbetet gjë tjetër post të japim mbështetje dhe të kërkojmë që kjo çështje të hidhet në votim, të merr miratimin e Kuvendit dhe t'ju dalim zot detyrave të cilat i kemi marrë, pra t'i kryejmë përgjegjësitë tona si Kuvend në mënyrë që delegacioni shtetëror të jetë i pajisur me një dokument zyrtar. Faleminderit. Faleminderit zoti Kinolli, në emër 6+-it. Faleminderit nderuari nën kryetar, nderuari zëvendës kryeministër, kolegët e nderuar dhe kolege deputet, zonë dhe zotrinj, qytetarë të nderuar. Më lejoni që në emër të grupit parlamentar 6+, po njëherët edhe në emër të komunitetit rom, dëshiroj të shpreh qëndrimin tim lidhur me platformën për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare dhe gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë. Tani më jemi të vetëdijshëm që jemi në fazën finale të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Kuptohet që për secilin prej nesh kjo fazë është e ndjeshme dhe domethënëse, sepse ka të bëjë me të ardhmen e fëmijëve tanë, e sidomos edhe për të ardhmen e shtetit Kosovës. Prandaj besoj që secili nga ne ka dhënë dhe është duke munduar të jep kontributin e tij sado të vogël për të arritur një rezultat të kënaqshëm për shtetin e Kosovës. E për këtë më së miri tregon krijimi i delegacionit shtetëror i Republikës Kosovës dhe platforma e saj për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht e detyrueshme për normalizim të marrëdhënieve mes të dy shteteve sovrane, e që personalisht mendoj që është gjëja më e mirë që ka mundur të ndodhë institucionet Republikës Kosovës, e sidomos institucionet më të lartë Kosovë, Parlamentit Kosovës.
Platforma për dialogun, së bashku me parimet e saja, mbi gjitha tregon një punë të palodhshme dhe profesionale për gjitha ata që kanë marrë pjesë në përpilimin e saj. Kjo platformë me parimet e saja, para se gjithash duhet të tregoj një qëndrim të paluhatshëm të delegacionit shtetëror përballë Republikës Kosovës. Ashtu siç edhe është thënë parimin një, qëllimi kryesor i Republikës Kosovës duhet të jetë pranimi i detyrueshëm i sovranitetit të Kosovës si shtet i pavarur. Gjithashtu, ajo që pajtoj me parimet e kësaj platforme është adresimi i 5 shtyllave kryesore mbi përgjegjësinë penale dhe reparacionet për krimet e luftës dhe shkeljet të drejtave të njerëzit, përgjegjësia penale për krimet e luftës, mekanizmi i kompenzimit të viktimave të luftës, zbardhja e fatit të personave të pagjetur, drejtësi për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës dhe kthimi i pronës. Pra, siç e ceka dhe më lart, njohja e ndërsjellët si dy shtete sovrane dhe të pavarura duhet të jetë rezultat primar, si dhe gjëja më e rëndësishme që duhet kemi parasysh është kushtetuta e vendit, gjithsesi e Republikës Kosovës, e cila nuk duhet të jetë e hapur për bisedim. Çdo marrëveshje arritur apo përfundimtare duhet të jetë në përputhje me Kushtetutën e Republikës, në të kundërtën është dështim total. Si grup parlamentar 6+, me mundësi tona gjithmonë kemi dhënë përkrahjen tonë delegacioni shtetëror të Republikës Kosovës në bisedime me shtetin serb, sepse besojmë në këtë delegacion shtetëror, besojmë në përkushtimin dhe profesionalizmin e sidomos besojmë në transparencën e delegacionit. Gjithashtu mendojmë që i vetmi mjet për të arritur paqen është dialogu. Jemi të vetëdijshëm që këto bisedime të fazës finale me Serbinë janë të rënda dhe të vështira, por besoj që synimi ynë është të ketë proces bisedime, me këtë proces bisedime të përmbyllim me një marrëveshje historike për shtetin e Kosovës, e që është njohja e shtetit Kosovës nga shteti serb. Besojmë që arritja marrëveshjes me Serbinë është e domosdoshme për synimin e Kosovës që të bëhet antare e Organizatës Kombeve të Bashkuara, integrim në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Por gjithashtu duhet ceki që jemi kundër çdo arritje të marrëveshjes të jetë pjesë e ndonjë konsenzusi që ka të bëjë me cënimin e sovranitetit apo shtetësisë së Republikës Kosovës. Prandaj edhe një herë, krejt në fund, dua të them që plotësisht përkrahim delegacionin shtetëror të Republikës Kosovës si dhe platformën për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare, gjithë përfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ilir Deda ka fjalën. Të nderuar kolegë të pakt në këtë seancë, pikës pari, pyetja kryesore e cila duhet na udhëhet sot është a ka Republika e Kosovës politikë të unifikuar shtetërore ajo. Nëse na në një, mandej do ta sqaroj pse kam bërë pyetjen e parë, dhe në dy, a ka unitet Republikën e Kosovës për integritet territorial të shtetit tonë. Ama unitet të vërtet për integritet territorial, jo unitet para kamerave e para dyrëve të mbyllura të pranohet ideja e ndrimit të territorit shtetit tonë. Tash pse e bëra pyetjen e parë? Nëse sot votohet, pasi që të votohet ligji për delegacion shtetëror, nëse votohet platforma, kjo do të thotë që Kosova e ka rrumbullaksu bazën e vetë politike me vendimarrjet Kuvendit, po pyetja mbetet te taksa. A ka nevojë për taksa jo? Kjo është pyetja. Nuk mundesh ti me votu platformë edhe mandej me met në pozicion si para platformës. Më thonë, nuk mundet me u bo hajgare me këto punë. Tash të dalë te platforma për dialogun mbi marrëveshje përfundimtare, gjithëpërfshirëse të ligjërisht detyrueshme e tjera. Pikës pari emrin duhet me andru kësaj. Në ligj për delegacionin shtetëror thuhet platforma shtetërore, pikë, qaq, shkurt. Këtu është tjetër dokument. Duhet me unifiku edhe gjuha mes dyjave. E dyta, platforma në lexim të parë, siç kam thënë shumë herë, duket shumë e mirë. Në lexim dytë i sheh mangësit dhe tretën i merr vrejtjet. Dhe mu vjen shumë keq që s'kom pas mundësi
me i adresu në diskutim me antarët e delegacionit shtetëror vrejtjet cilat I kam, e do t'i them sot këtu. E para, pri 9 faqeve, 4 janë të panevojshme. Nuk ka nevoj për 9 faqe platformë dhe spjegime. Platforma është pozicion shtetëror, jo spjegim. E dyta, fryma e dokumentit është kontradiktore. Do t'ja usqaroj, pik për pik, ku është kontradiktore. Nuk mundet me pas kontradita aq të mëdha brenda një dokumenti cili do të synoj të tregoj që këtu ka pozicion të unifikuar. Dhe e treta, mungon baza e platformës. Baza e platformës është parimi I panegociushëm, I cili I jep frymë parimeve tjera. Dhe këtu, për ju them qartë, parimi I panegociushëm bazë deklarimit partive politike duhet jetë ky. Shkruhet parim I panegociushëm dhe nërte A, apo pika 1 është, duhet jetë pavarësia, sovraniteti, integriteti territorial I Republikës së Kosovës janë të panegociushme, pik, që e një parim I panegociushëm, dhe e dyta, funksionaliteti institucionale shtetëror I brendshëm është I panegociushëm. Që, edhe përfundoj pika e mbrojtjes, ku obligohen me vendim të Kuvendit, antarët e delegacionit shtetëror, që nuk do ta diskutojnë integritetin territorial, sepse është e panegociushme. Rjedhimisht, me këto dy parime të panegociushme, ndrohen parimet e tjera cilat janë në dokument. Tash po dalim të pik për pik. Në faqen 2, pika 2, ku shkruhet për marrëveshjen e parë të Brukselit. Këtu mungon vendimi I gjykatës kushtetuese për bashkësinë e komunave me shumicë serbe, dhe mungon që të nuk ceken 33 marrëveshje cilat janë nënshkruar me Serbinë, dhe nuk ka përgjigje të Kosovës ato 33 marrëveshje cilat nuk janë zbatuar, a do t'i adresoj në këtë dialogun përfundimtar, apo duhet të adresohen paralelisht me këte a para ti e para. E dyta, parimi I parë duhet pa tjetër, në qoftë se metet I tillë, duhet të shtohet fjala integriteti territorial. S'mundemi na me lujt me fjalë, dikush me thonë e mbrojmë sovranitetin e shtetit, pa e përmen integritetin territorial. Nuk shkon njëna pa tjetrën. Dhe kjo është në kundërthënie me parimet e tjera ma poshtë ku përmendet integriteti territorial. Parimi I dytë, që thot nuk ka marrëveshje për asgjë derisa të mos ketë marrëveshje për gjithçka, duhet jetë parimi I parë. Faktikisht. Nëse shkohet në logjikë të bazës. E para është kjo. Parimi I tretë është I panevojshëm. Pse duhet na të sqarojmë në parim që kushtetuta, plani atisarit e gjana tjera. Ato e hek me parimet panegociushme. Nuk e përsërisim 3 herë mbrojtjen frikën për mos po diskutojmë për rrafsh 3 e gjana tjera. Parimi I katërt. Nuk mund të thuhet që objektivat politike të Republikës Kosovës në procesin e dialogut synojnë zgjidhjen e të gjitha çështjeve të hapura me Republikën e Serbisë, pa I cek cilat janë çështjet e hapura për neve me Republikën e Serbisë në kuadër të këtij parimi. Domethënë duhet jetë e cekun dhe mos harroni që ky parim I katërt duhet njëjtë të cekët që procesi apo si çështje e hapur është si të zgjidhet edhe fqinësia e mirë që na jemi obliguar me MSA e Serbia është obliguar me proces të aksesionit me Serbinë, me BE-n. Do më thonë parimi I fqinësisë mirë edhe në bazë të dokumentave ndërkombëtare cilat janë valide për neve edhe për Serbinë, e në bazë cilave Serbia e ka njoftë integritetin territorial të Republikës Kosovës. Mos harroni. Pika A të parimi 4. Mendoj që është dhënë në mënyrë gjenerale, ku thuhet heqjen e gjitha pengesave të mbetura ndaj ushtrimit të pavarur të kompetencave sovrane të qeverisjes. Sepse mos harroni, na e kemi marrëveshjen e IBM-it, I cili me parat BE-s edhe me dokument BE-s është obligim për integritet, për mbrojtjen të integritetit territorial të Kosovës, do të thonë është marrëveshje edhe e sovranitetit. E kemi gjykatën e cila funksionon me kushtetutën tonë veri, e kemi komuna cilat funksionojnë pak a shumë, po prapë se prapë në ombrellën e kornizës tonë kushtetuese, doganat policia. Kjo është sovraniteti ndërkombëtar.
Nuk është sovraniteti mu quna me shku mi bozullum njerëzve. Sovraniteti në veri është apo funksionon shteti jonë. Po funksionon shteti jonë bazë shtën e parimeve. Te pika B, është pak e panevojshme kjo punë. Sepse është mbrojtëse, është defanzive. Së mund është ti me thonë, une e kom ri këtë standard, po tash po kërkoj diçka tjetër, sepse vetëm e ke përmen të atisari e gjanat e tjera. Pika D, kur thuhet krijimin e mekanizmave të përshtatshëm për të adresuar krimet e luftës, shkeljet e drejtave të njeriut dhe drejtës humanitare, mungojnë edhe klasifikimet e tjera dhe cilat janë përmend edhe në gjykimet e gjykatës tribunalit ndërkombëtar për Jugosllavinë. Ku janë pastrimi etnik, që është krimi i luftës, nuk është vetëm drejta humanitare, është edhe krimet e luftës, është edhe pastrimi etnik e tjera. Do me thonë, duhet të ceket sakt, nuk është këtu e njëjta. Parimi i 5, fjalia e 2 edhe e 3 janë të panevojshme. Çka po na vyn sqarim i tillë në këte. Dhe faktikisht parimi i 5 duhet jetë realisht parim numër 2. S'ka dy kuptimësi në marrëveshjet e ardhshme. Te parimi i 6, në qoftë se hyn parimet e panegociueshme, i 6 është i panevojshëm në këtë dokument. Parimi i 7 është i panevojshëm sepse është i ngërthyer në parimin e 3. Parimi i 8, kur thuhet që në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e saj të drejtat mbi burimet natyrore dhe asetet janë të territorit sovran të Republikës Kosovës, në rregull, po duhet që të përmendet edhe parimi i suksesionit, na kemi qenë pjesë përbërëse e një federate. Nuk është ajo vetëm që është të panegociueshme, po ka të bëjë me parim të suksesionit dhe duhet jetë këtu, jo në tekst më gjatë. 4.45% është pjesa që na takon neve. Duhet të përmendet vendimi i GND-s për pronën e Kosovës, edhe ajo është, dhe mos harroni konstituivitetin cilin e ka pas Republika e Kosovës. Ti duhesh me u thirr me një trashëgimi cilën e ke. Konstituive, me çka është validu pavarësia e jonë. Gjithashtu, duhet që të përmendet që asnjë vendim prej vitit 89 dhe i 99, i cili është marrë për Republikës Sërbisë, sa i përket Kosovës, nuk vlen në këtë dialog. Pse? Sepse me të drejtë ndërkombëtare vendimet e tilla janë të suspenduara. Keni harru vendimin e UNMIK-ut, i cili nuk i merr për bazë çfarë do vendimi primar. Dy minuta, shtoja. Na e kemi dhe atë armë. Ato vendime janë të pa vlefshme për Republikën e Kosovës, sepse është vendosur dhe me drejtë ndërkombëtare për UNMIK-ut, i cili si organi i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Edhe në fund, masi që i kom veç 2 minuta që më kanë me çfarë parimi do të bëhet demarkacioni i kufirit me Serbinë? Edhe kjo duhet me qenë një pi parimeve të delegacionit shtetëror. Cili është parimi udhëhec i joni, i cili e bën demarkacionin. Duhet i kemi të qarta. Këtu nuk përmendet ajo. Cilat kritere janë të vlefshme për ne. E duhet që të ceket, se mandej për na dalin probleme tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Enver Hoxha e ka fjallën, zëvendës kryeministër. Faleminderit shumë, zoti kryesos, të nderuar deputet, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar zoni dhe zotri. Nuk dua që t'ju marr shumë kohë, duhet t'i them vetëm disa gjëra kryesore. Së pari, mendoj që në
2018, gjatë komplet 2018, kur kem pas debatin për dialogun në këtë Kuvend të Kosovës, por dhe në jetën tonë publike, kryefjala ka qenë e kolegëve edhe në çka jem koalicion qeveritar, po edhe të atyre që kanë në opozit, që do t'jetë Kuvendi ai i cili do të jep drejtim këtij procesi. Dhe unë mendoj që mosprania sot e kolegëve fol të kundërtën prej kërkesës që e kanë pas. Ne kemi ratuar si hap të parë një rezolut, e cila krijoi delegacionin shtetëror. Kem lexuar në leximin e parë ligjin për dialogun shtetëror. Sot e kem një platformë, edhe ideja platformës ka qenë që realisht Kuvendi i Kosovës tjetë piknisja dhe tjetë adresa fundit se si të qasmi dialogut me Serbi. Unë dëgjova me vëmendje zotin Ilir Deda, mora shënime edhe prej deputetëve tjerë se sa folën deri më tash. Teksti i platformës është konciz, i ka 11 parime, cilat neve në mërmenjet që i përfshin të gjitha temat, cilat mendojmë që këto parime i përfshin të gjitha temat dhe pritit që i kemi. Dokumenti kur është shkru sa për deputet të Kuvendit Kosovës, sa për qendrim zyrtar i Kuvendit të Kosovës dhe shtetit të Kosovës, po nga njëherë është të vërtet ka formulime të tilat, cilat për juve janë të njoftura, po është dhe një qëndrimi joni zyrtar në raport me bashkësinë ndërkombëtare, në raport me partnerët ndërkombëtar. Paragrafat që janë ka njëherë tepërt, e kanë idenë që këtë jetë dokumenti me shkrim zyrtar, kujdo që duhet t'ja japëm të ndajmë me ta dhe i kemë ndajmë me ta deri me tash. Por këtë platformë që keni ju para jush në 11 parime, me 2-3 elemente se që ka nënkupton normalizimi i raporteve Kosovë-Serbi dhe sidomos pjesa e zbatimit të marrëveshjes së mundshme mes të dy vendeve, është vetëm deklarimi i vullnetit tonë politik. Për gjitha temat të cilat do ngritin në dialog, ne do të kemë dokumente të veçanta strategjike. Nëse temë do t'jetë për llogaritja e borxhit kombëtar të ish Jugosllavisë dhe aseteve, do të kemë dokument veçantë, do të kemë kalkulim veçantë. A do të hapëm këtë temë, a nuk do të hapëm këtë temë, a fitojmë, a humbim prej kësaj çështje. Do të çfarë pushonoj të them që ju keni një platformë, po përveç platformës, ne si delegacion do të kemi dokumente të detajshme për çdo temë që do duhet ta ngrismi në dialog. Por pas gjatë shumë mënyrë se si pesha seancën sot, e kam përshtypjen që shqetësimi i disave nuk ka të bëjë me tekstin, po ka të bëjë shumë me procesin. Dhe në jetën tonë publike edhe në Kuvend Kosovës, gjithë kemë thënë që parime kryesore janë njohja pavarësisë, antarësimin në OKB, integrimin BE NATO, kompletimi i sovranitetit, mbrojtja e integritetit territorial, mbrojtja e karakterit unitar, që marrëveshja tjetë mbi gjitha përfundimtare dhe ndodh dialogun në parimin e barazisë mes shteteve dhe reciprocitetin e detyrimeve, dhe mbi gjitha që marrëveshja tjetë në nivel të drejtës ndërkombëtare, po dhe të nështrohet votës së Kuvendit, po dhe përmes një referendumi. Dhe unë nuk shoh këtu dallim mes neve që kemi në sallë dhe kolegëve që nuk janë në sallë që të merrem vesh për këto parime. Është punë ma shumë me vullnetit politik. Po ashtu nuk ka të bëjë me mospajtimet, po ka të bëjë me qëllimet e përbashkëta. Nëse ne në 2019 jemi të interesuar që ta mbyllim këtë temë, është mirë çdo kush të jep mbështetje kësaj platforme. Prandaj unë shfrytëzoj rastin që të ftoj kolegët të besojnë procesit, fillimisht të besojnë procesit, në dy të ftoj kolegët që ta nxjerrmi, që të japim maksimumin që ta përmbyllmi këtë temë me Serbi, dhe më marrëmendje që gjëja e vetme që ndoshta kem nevojë në 2019 është një unitet politik.
dhe dokumentin se si ne kem ofru, parimet cilat i kem ofru, si delegacion shtetëror, e kanë një qëllim madhor që të arrihet unitet edhe në mendim, edhe në veprim politik. Prandaj, i ftoj çdo kan i cili është interesuar që ta mbyll këtë temë, të jetë pjesë e procesit. Është shumë e rëndësishme që të jetë pjesë e procesit, me që parimet, kërkesat, shqetësimet, cilat i kanë pas, besoj që janë në këtë dokument. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Blerta Deliu. Faleminderit, në kryetar Haliti, nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministra, nderuar kolegë deputet. Natyrisht që në fillim të fjalës time po e bëj të qartë atë që është rasti mirë që ne sot e kemi para vetes një platformë, ndonse në kushte jo të duhura dhe me mungesë të opozitës, e cila sot duhej që të ishte pjesë e Kuvendit dhe ta thoshte qëndrimin e saj lidhur me platformën për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mendoj që është një momentum i ri dhe shumë i rëndësishëm për të mbyllur çështjet e hapura në mes të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Pothuajse në gjitha takimet dhe forumet ku jemi bashkë me anëtarët e Komisionit për Integrime, na kërkohet dhe janë mesazhe qarta që Kosova dhe Serbia të mbyllin kapitujt dhe temat e rëndësishme me njëra tjetrën në mënyrë që Ballkani Perëndimor të del një dimension tjetër sa i përket dy shteteve të cilat kanë kaluar periudha jo të mira me njëra tjetrën. Ajo që është thelbësore është që kjo platformë do të thotë krijon një pozicion të ri të Republikës së Kosovës dhe synim kryesor e ka që do të thotë arritjen një konsensusi sa më gjerë politik dhe të atij shoqëror në proces të dialogut me Serbinë. Ka një qëllim të qartë që Republika e Kosovës të njihet dhe të siguroj njohje nga Serbia duke krijuar njohjen e sovranitetit të Kosovës si shtet i pavarur me zotimet cilat janë të obliguara me kushtetutë dhe me ligjet e Kosovës. Marrëveshja përfundimtare duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe të garantoj që nuk do të ketë asociacion të komunave me kompetenca ekzekutive. Mendoj që është një bazë e mirë dhe i hap vendit perspektiv të qartë sa i përket angazhimit të Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar. Një element tjetër cilin dua ta them është platforma po ashtu fuqizon rolin e Kuvendit si institucion, ka qenë kërkesë e përhershme e opozitës dhe akterëve tjerë që Kuvendi të ketë një rol më të rëndësishëm në dialog dhe mendoj që me këtë platformë dhe me ligjin, Kuvendi e forcon rolin e tij mbikëqyrës sa i përket platformës, por edhe sa i përket mbikëqyrjes që do ta ketë në dialogun me Serbinë. Një pjesë opozitës do duhej që t'i bashkohej delegacionit për dialog, sidomos tani kur po diskutohet për temën kryesore që është zgjidhja gjithëpërfshirëse dhe marrëveshja historike ndërmjet dy shteteve. Angazhimi dhe gjithëpërfshirja do duhet që të ishin sa më të gjëra në mënyrë që Kosova të arrijë të flasë me një zë të qartë dhe me një zë më unifikues. Mendoj që uniteti në dialog është nevojë thelbësore për të fuqizuar institucionet e Republikës së Kosovës dhe shtetin e Kosovës në dialog me Serbinë. Prandaj, një pjesë opozitës duhet që ta merr rolin e tij që i takon në këtë proces të rëndësishëm dhe historik për Kosovën. Është kërkesë e përhershme me miqve tanë ndërkombëtar që Kosova të arrijë ta përmbyll këtë marrëveshje të rëndësishme, prandaj në fund konsideroj që opozita do duhej që të bëhej një pjesë opozitës e cila ka abstenuar në do të thotë këtë pjesë të grupit negociues ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë të merr rolin e saj që i takon dhe të mos abstenoj nga vendimi përfundimtar që do të jetë një marrëveshje e rëndësishme për dy shtetet dhe për qytetarët e Republikës së Kosovës. Faleminderit. Zoti Daud Haradina e ka fjalën. Atëherë, Dauti, që...
Faleminderit kryesues, kërkoj falje për vonesë. E para që unë kisha thonë edhe që e mendoj që shumica prej deputetëve që janë këto e përsëreten, për herë të parë prej vitit 2011 neve e kemi tash edhe një platformë, po e kemi edhe një ligj i cili jep përgjegjësi dhe kompetenca delegacionit shtetëror të Kosovës, që është votuar pikërisht në Kuvendin e Kosovës. Meqenëse jemi ka folim tek platforma, unë dashta me thonë dy fjalë krejt ndryshe. E para, po bëhet një presion shumë i madh për taksën, si kusht për fillimin e dialogut, ndërsa Kosova nuk e qiti kusht dosjen e të pagjedhurve, ku janë rreth 2000 shqiptarë, domethënë ku i kanë lënë. Kosova nuk qiti kusht pse nuk dorëzohen kriminalët të cilët i vranë vllazënit Bytyqi, ose për masakrat e shumta. Kosova nuk qiti kusht kush e boni krimin Panda në Pej, ku vranë shumë të rinj serb, e në anën tjetër u torturuan me 10 shqiptarë që sot e kësaj dite janë nëpër spitalet psikiatrike. Pra, si rezultati krejt kësaj, ne sot e kemi platformën ku janë të specifikum përgjegjësitë e delegacionit shtetëror dhe mendoj që Parlamenti i Kosovës duhet t'i jap mbështetje, duhet t'i jap besim dhe përfundimisht edhe të arrihet rezultati për cilën jemi nisur në këtë drejtim, pra le të arrihet marrëveshja finale me një reciproke, po në njëjtën kohë edhe dihet fati i të pagjeturve tanë, dihet fati i përgjegjësive. Për 2011 se thash që kemi me 10 marrëveshje, shumica prej tyre nuk janë implementuar nga ana serbe, shumica prej tyre në të kundërtën. Do të thotë kemi pas vetëm probleme, në pjesën veriore vazhdojnë instrumentet e Serbisë permanent jenë prezent, ndërsa Kosovës i bëhet presioni i parreshtur në raport me taksën. Ne e dim që kemi pas një marrëveshje ku Serbisë i pamundsohet ose ndalohet lobimi kundër antarësimit Kosovës në organizatat ndryshme, në anën e kundërt të kishim një fushat tepër agresive kur ishte rasti antarësimit Kosovës në Interpol. Pra edhe delegacioni i Kosovës duhet filloj ta ngrit pak zonin raport me Serbinë. Rase ata ne na qesin kushte, duhet mendojmë edhe ne të qesim kushte atyne. Sepse kemi shumë argumente, shumë të drejtë, qoftë nga e kaluara, po dhe nga e tashmja. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Milem Zeka ka fjalën. Faleminderit shumë kryesues. E para dëshiroj të them që e shpreh protestën time të thellë ndaj mënyrës se si po i udhëheq seancat e Kuvendit të Republikës të Kosovës kryetari Kadri Veseli. Përpos që po na lëshon kështu të zekra në Kuvend e po dhes debate lidhje pa lidhje, është duke na diskriminu në mënyrën se si po na jep fjalën. Kam qenë nga deputet e parë që e kam kërku sot fjalën dhe nuk ma ka dhonë qëllimisht. Arsyeja ka qenë se kam dosht me shpreh gjithashtu shokimin edhe protestën time për mbajtjen e kësaj seance natën e zjarreve. Qysh i kam thonë atë ditë opozitës që ka qenë turp, që kanë thirrë seancë me datën 5 mars, po them që është turp sot për kryesin e Kuvendit të Republikës të Kosovës me thirrë seancë natën e zjarreve. Do thotë, e kanë futur në penal kryeministrin, por për dallim që 44 deputet që kanë nënshkruar dhe kanë thirrë seancë të jashtëzakonshme, atë ditë në parlament kanë ardhur vetëm 22. Kemi qenë edhe ne disa deputet të pozitës. Kjo është domethënë diferenca mes asaj seance edhe seancës të sotme. Zoti kryesues, ne kemi ardhur sot me fol për një platformë në kohën kur deputetët e këtij parlamentit Kosovës flasin për procedura e për rregulla, ndërkohë që ne si deputet nuk kemi arrit me nxjerr një rregullore të re të Kuvendit të Republikës të Kosovës, por punojmë me të njëjtën rregullore prej vitit 2010 deri në vitin 2019. E tha zëvendës kryeministri Enver Hoxha se gjoja nuk ka dallime mes neve dhe opozitës për mënyrën e dialogut dhe të bisedimeve me Serbi.
ka shumë dallime jo vetëm mes ne dhe opozitës, por ka dallime të mëdha edhe brenda për brenda ne pozitës, mënyrën qysh ne e mendojmë dialogun, mënyrën qysh ne do të shkojmë përpara. Sa i përket platformës të dialogut, dëshiroj të them vetëm një diçka. Ne mund nxjerrim rezoluta, mund të aprovojmë platformë, po ka edhe një mundësi tjetër që fuqitë e mëdha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian me mbledh 2 delegacionet e Serbisë dhe të Kosovës, me i qu dikun bjeshk Norvegji atje, anë Suedi, me i fut me një vill të izolum 2-3 muj deri të arrijet marrëveshja edhe binë në tokë komplet platformat, sepse në fund të mram çdo dialog dhe çdo bisedë me çdo kënd e përcakton vetëm forca, fuqia. Dhe fuqin e ka vetëm Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që me e ul Serbin dhe me bind Serbin që me njoft pavarësinë e Kosovës. Unë e mendoj që sot edhe shumë herë të tjera, deputetët e Parlamentit Kosovës kanë diskutu si kurse pikrisht sot që është ditë e ajte, e 105 vjetë ma parë, Bashkësia Ndërkombëtare e kanë sjell Princ Vidin në Shqipëri. Dhe atë e kanë sjell për arsye se shqiptarët në atë kohë nuk mirreshin vesh mes veti. Dhe i vetmi debat në parlamentin e asoj kohe, kur është sjell Princ Vidi, në parlamentin shqiptar ka qenë debati a është bën, a nuk është bën Princ Vidi synet. Sot kena folë të njëjtën formë, domethënë s'kemi folë për rëndësinë e dialogut, s'kemi folë për rëndësinë e bashkimit spektrit politik, për ndërtimin e një autostrade e cila na çon drejt finalizimit të njojës së dy anshme të Kosovës dhe të Serbisë, por kemi folë rrafsh 3 orë jemi morë me procedura. 3 orë deputet janë morë me procedura, po shifet qartë që lidhja demokratike e Kosovës, deputetet e lidhjes demokratike të Kosovës dhe deputetet e vetë vendosjes dojnë me ardhë veç me bon lugë. Unë e kuptoj që dojnë me bon lugë e me rëgju qeverin, është krejt legjitime. Unë e kuptoj kur ata dojnë me bon lugë sa i përket ankesav dhe kritikav qeverisë të Republikës të Kosovës në politikat e brendshme, qoftë për punësime, qoftë për keqpërdorimin e paros publike që doli sot dhe keni atje në kohën ditore që një zavendës minister nuk po përmendi që është Agimqeku, i ka keqpërdor 12.000 euro nga kartela e vetë. Por, pse dojnë këta me bon lugë në politikën e tyne të jashtme, që dojnë këta me bon lugë në bisedimet finale me Serbinë, në një diçka që na përket të gjithve këte në mënyrë absolute nuk jam ka e kuptoj. Në që se lidhja demokratike e Kosovës e ka shumë për lezet me ardhë dhe me bon një qeveri teknike, atëre le të urdhnojnë, le ta dhezin debatin, le të vinë me bisedu me ne deputetve që dojnë a mi dhonë votat për rëzimin e qeveris, le të paraqesin këtu një platformë për një qeveri të re dhe hajde le të urdhnojnë, le të bojnë 61 vota dhe rëzohet qeveria. Amo jo me sabotu, jo me bojkotu bisedimet me Serbin, ku e gjithë bashkësia ndërkombëtare është duke na bo ftesë që ne të ulemi në tryezën e bisedimeve. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, janë hapë 2 vijat frontit, janë hapë 2 fusha politike në Kosovë në këta 8 mujt e fundit. Në njënën fush po lunë jashtëzakonisht mirë presidenti i Kosovës, zoti Ashen Thaçi. Ai po e përmend dizajnimin, ridizajnimin e kufeve, bashkimin e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit dhe asnjëherë nuk ka thonë që është për ndryshimin e kufeve. Fusha tjetër, me përjashtim që ka thonë që unë nuk besoj që ka shqiptar i cili është kundër bashkimit Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit me Kosovën. Unë po i tham këtu në tryezë, në foltoret parlamentit, që unë personalisht në qoftë se është nevoja
me u bon çfarë do lëvizje kufirit, i cili e prek pavarësinë e Kosovës, unë po e tham publikisht, jam deputet i këtij kuvendi, që unë jam kundër bashkimit Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Qoftë se ju e pyetni edhe gomarin rrugë, a je për bashkimin e trojeve shqiptare, ka me thonë po. A jeni për bashkimin e trojeve shqiptare në Macedoni, Preshevë, Medvegjë, Bujanovc dhe Kosovës, e Plavë, Gusi, Ulqin, Tivat, me Shqipërinë natyrale që ka qenë. Të gjithë do të thojnë po, jemi gjithë për bashkim. Prandaj, mos lujna me dy karta, me dy fronte. O do të mbrojmë atë pavarësi që na ka njohur Bashkia Ndërkombëtare në vitin kur a shpoll në 2008, me pakon e Ahtisarit, ose do të ulemi dhe do të përgatitemi për një front tjetër. Të gjithë e dim që procesi i bisedimeve ka me qenë jashtëzakonisht i vështirë. Dëshiroj me e përfundu fjalimin tim, duke citu dy njerëz shumë të mëdhaj, Bill Clintonin, i cili ka thonë që vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë forcën dhe fuqinë për ta bindë Kinën dhe Rusinë që të pranoj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara me Kosovën. Ndërsa Faj Konica thotë se gjithmonë në momente trona historike, shqiptarët janë merr me cikrima, nuk janë merr me materie, po janë marrë me vogëlsira. Prandaj ju ftoj gjithëve si kolegë deputet, të çojmë proceset përpara, tulemi në tryezën e bisedimeve dhe të votojmë për këtë platformë të mire të keqe, me defekte, pa defekte, sepse hap rrugën e vazhdimit të dialogut me Serbinë që po e kërkon Bashkësia Ndërkombëtare. Prandaj, mbi bazën e kësaj, unë si deputet e mbështes platformën dhe ju baj thirrje edhe njëherë opozitës që të vinë dhe të na bashkohen në dialog me Serbinë në Bruksel. Faleminderit. Faleminderit, zoti Veton Berisha ka fjalën. Faleminderit i nderuar nënkryetar, i nderuar kryeministër, kolegë deputet, qytetarë të Republikës së Kosovës. Mora fjalën me qëllim të dhënies kontributit tek platforma për dialogun, për shkak që është një dokument i cili është referencë e punës së delegacionit Kosovës që do të bëhet me Serbinë. Unë kam qenë mbështetës i grupit delegues i cili do të dialogon me Serbinë dhe nuk jemi të përfshirë në këtë grup. Megjithatë jemi duke dhënë kontributin tonë me ekspertë caktuar, cilët janë duke e monitoru këtë proces. Pra, e mbështesim dialogun si një proces shumë i rëndësishëm dhe i patjetërsueshëm për zgjidhjen e raporteve tona në mes të Kosovës dhe Serbisë. Unë më tepër e mora fjalën për të sqaruar me disa prej parimeve të parapara për shkak që vetë dialogu është nënkuptuar dhe platforma është nënkuptuar si diçka gjithëpërfshirëse. Dhe ndoshta prej anëtarëve të delegacionit ose hartuesve të kësaj platforme do duhesha të mirësha përgjigje se çfarë është menduar në parimin 4 tek objektivat politike të Republikës së Kosovës në procesin e dialogut synojnë zgjidhjen e të gjitha çështjeve të hapura me Republikën e Serbisë duke përfshirë. Pika B. Thot avancimin e drejtave të komunitetit shqiptar që jetojnë në Republikën e Serbisë në reciprocitet të plot me komunitetin serb në Republikën e Kosovës. Pse po e ngris këtë dilemë për shkak që besoj që edhe delegacioni e din që në kuadër të këtyre drejtave që duhet mbrojtur nga shteti i Kosovës janë edhe të drejtat që duhet i përfshin edhe komunitetin tim egjiptian, i cili për shkak të raporteve dhe pozicionit, domethënë po ashtu i u mohohen shumë të drejta për shkak të origjinës së tyre dhe prejardhjes së tyre që kanë në shumicën e rasteve nga Kosova. Është parimi 11.2 që delegacioni është zotuar që do të ketë gjithë përfshirje. Procesi negociues do të zhvillohet në atë mënyrë që të mundsoj përfaqësimin e interesave të gjithë qytetarëve të Kosovës. Ndërsa në 11.3 thotë do të krijojë mekanizëm kontakti për të mundsuar pjesëmarrjen efektive në proces. Cili është ky mekanizëm? Domethënë për çfarë mekanizmi po bëhet fjalë dhe ne nuk jemi të përfshirë direkt dhe me siguri e ka për grupet të cilat nuk janë të përfshime.
Pika 12. Më falni. Pika 12 tek pika G. Thot kthimin e qytetarëve në pronat e tyre, sikurse obligimet që Republika e Kosovës i ka marrë si pjesë e planit atisarit për personat e zhvendosur. Qëndrimi i Kosovës është të gjithë qytetarët duhet ta gëzojnë të drejtën e kthimit në pronat e tyre pa pengesë. Kjo përfshin kthimin e shqiptarëve në pronat e tyre në veriun e Kosovës dhe në Serbi. Mendoj që është e caktuar për komunitetin e caktuar, besoj që edhe delegacioni e din që në kuadër të mohimit këtyre drejtave janë edhe komunitete tjera. Unë besoj anëtarët e delegacionit që janë nga komunitetet jo shumicë do duheshin ta dinin këtë dhe thjesht në platformë duhet të përfshiheshin edhe mbrojtja e pronës të komuniteteve tjera, bosnjak, turq, rom, egjiptian e tjerë, ndërsa është e theksuar që flet vetëm për kthimin e shqiptarëve në pronat e tyre. Ndërsa pika 14 ku flet për mbrojtjen e drejtave të komuniteteve tek paragrafi i fundit thot shqiptarët jashtë vendit duke përfshirë edhe ata që jetojnë në Republikën e Serbisë nuk duhet të kenë me pak të drejta për të shfaqur dhe treguar identitetin e tyre dhe për të jetuar me dignitet se sa serbët që jetojnë në Kosovë. Procesi i dialogut duhet të sigurojë barazinë e dispozitave në të dy anët në nivel të lartë të së drejtës ligjore. Thjesht në këtë formë, me anë të kësaj platforme, e kam përshtypjen që po përjashtohen të tjerët, domethënë për shkak që jemi në probleme të përbashkëta dhe mendoj që në këtë formë nëse përjashtohemi, edhe unë kam shumë besim tek delegacioni, por nëse përjashtohemi platformë, atëherë mendoj që mund të humbet besimi mbi këtë bazë. Të çështje tjera që duhet pajtohem me zotin Haradina Dautin, i cili vërtet do duheshin që pikat kryesore të janë të zhdukurit, refugjatët, të vrarët, të vendosen në pikat të para, dhe në këto çështje normalisht që edhe ne kërkojmë të drejta, sepse në të njëjtat çështje jemi të përfshirë edhe ne. Unë thjesht kërkoj sqarim dhe nëse është bën ndonjë lëshim, do duhet jam i gatshëm që të ofrohem afër delegacionit, në mënyrë që të jap kontributin tim, domethënë për çështjet në fjalë dhe vërtet të ketë gjithë përfshirje. Faleminderit shumë, edhe një herë më shtes platformën dhe do ta votoj, por mundësisht me ndryshimet që unë i mendova. Faleminderit, zoti Hoti ka fjalën. Faleminderit shumë në kryetar, të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar, kryeministër. Zoti kryeministër, në nëntor të vitit kalum, kur është vendosur taksa për produktet e ndaj Serbisë për 100%, nuk mendoj që ka shqiptar që nuk është ndi krenar për vendosjen e kësaj takse dhe nuk mendoj që ka shqiptar që nuk është ndi i lumtur dhe nuk mendoj që ka shqiptar që nuk e din që Kosova ka fitu edhe ekonomikisht, po edhe politikisht deri sot në vendosjen e kësaj takse. Dhe kjo ka ndodhur si shkak i vendosmërisë tuaj, zoti kryeministër, dhe i vendosmërisë të liderëve tanë në Republikën e Kosovës. Prandaj po kërkoj që edhe në këtë platformë, në dialogun Kosovë-Serbi, zoti kryeministër, edhe ju, edhe delegacioni shtetëror ta kenë po të njëjtën vendosmëri që e keni për taksën, ta keni po të njëjtin seriozitet që e keni për taksën, për çështjen e personave të pagjetur, për zbardhjen e fatit të personave të pagjetur. Ne kemi diskutuar disa herë, unë kam diskutuar edhe këtu në parlament, edhe jashtë parlamentit, po edhe bashkë, që fati i personave të pagjetur duhet të ketë një epilog dhe ai epilog duhet të jetë pikërisht në dialogun Kosovë-Serbi në marrëveshjen finale. Unë lexova platformën në pikat shkurta, sidomos tek pjesa e personave të pagjetur dhe po ja u rikujtoj që në maj të vitit kalum, ky kuvend me 72 vota pro, që përkthehen në mbi 720.000 qytetarë që i kanë votuar ato, ka kërku përmes një rezolute të bëhet zbardhja e fatit të personave të zhdukur me forcë bazuar në të drejtën ndërkombëtare dhe të bëhet zbardhja e fatit të personave të zhdukur me forcë të vendoset si parakusht në dialogun Kosovë-Serbi. Në këtë platformë, lemo që nuk është parakusht zbardhja e fatit të personave të pagjetur, mirë po nuk është as kusht. Lemo që nuk është kusht, po nuk mendoj që ka as seriozitet në zbardhjen e fatit të personave të pazhdukur në këtë platformë. Në pikën D të parimit 4 të kësaj platforme thuhet, zbardhja e fatit të personave të pagjetur, Republika e Kosovës
do të kërkoj që çështja e personave të pagjetur të adresohet si temë. Republika e Kosovës prej vitit 2000 ka kërkuar që zbardhja e afatit të personave të pagjetur të zgjidhet përmes Republikën e Serbisë. Mirë, po kjo nuk ka ndodhur deri sot. Prandaj edhe një herë kërkoj që vendosmërinë që e keni në tema tjera, ju dhe delegacioni shtetëror, ta keni të njëjtën vendosmëri edhe në zbardhjen e afatit të personave të pagjetur. Kjo pikë, kjo çështje duhet të ketë epilog dhe ky epilog duhet të jetë në marrëveshjen finale Kosovë-Serbi. Faleminderit shumë. Faleminderit, atëherë është koha për pauzë. Kemi pauzë deri në ora 14:30 minuta.